Mirëmbrëma miq të Antena Televizion. Mirëmbrëma miq të emisionit Flashback. Sonte kam ftuar këtu ke antena një mik të vjetër të emisionit, po edhe mik të vjetër të bisedave të shumta. Kam ftuar profesor Agim Kadillarin. Gimi, faleminderit si erdhe. Dhe në fakt ishte një periudhë kohë që do të kisha pas dëshirë që me të vërtetë ishi këtu të bëshim një bisedë, mirë po edhe profesori, po edhe ato lëvizjet që bën ti, edhe njëkohësisht edhe ku ti un fushata piktore, po themi, që bën ato mlen, domethënë në pamundsinë që të thirr. Tash ju falenderoj që erdhe. E para punës, ku keni qenë? A jeni lodh? Ke qenë me të gjithë xhanetën? Keni qenë vetëm në mësim, si keni pas punë? Përshëndes një besi. Faleminderit. Falenderoj për ftesat, e zakonshme që i ke në adresë të artistave në përgjithësi dhe njerëzve spikatën të qytetit Shkodrës. Normal. Është kënaqësi me bashkëbisedu, sepse e shoh që je njëri që kërkon merresh me medien shumë, vlerëson vlerat e njerëzve që janë përkushtuar për punën, për artin, për jetën e tjera tjera. Normal. Në këtë aspekt, mu me vjen mirë që pyetja ma drejton që në fillim në lidhje me punën që kam. Unë jam njëkohësisht jo vetëm pedagog në universitet, që ka shumë vite dhe jam nga pedagog më të vjetrat. Më të stazhënuar, më të vjetrat. Stazhënuar aty baba. Por njëkohësisht puna ime shumë e përkushtuar për mua është edhe puna arti pikturës. Normal. Edhe pyetja që me vend, sepse me pyet ku ki qenë, me ke ki kenë, edhe unë i marr shumë për shumë. Konsiderat këta, sepse me dy pyetje të thjeshta, me njëherë ka krijuar një atmosferë që të jep mundësi për me thonë diçka të bukur, në lidhe gjithmonë me punën tonë artistike. Unë s'kam pak që kemi qenë, kemi kohë, në fakt, që jemi në disa koloni artistësh, grumbullim artistësh, kjo, me thënë drejtën, ka disa vitet mirë që ka fillu, dhe janë kriju situata shumë bukra me këto grupime. Kush i kriju në këto grupime, edhe kjo është shumë interesante, sepse dikur në kohën e diktaturës nuk kanë kënë këto grupime, por tashti me që jeta... Ishin lehet e krimtaris atëre. Lehet e, pa, kanë qenë lehet e krimtaris. Ishin, është e vërtet, por jo kolonit, jo grupimet e artisteve. Bravo, shumë e vërtet kjo. Ndërsa me këto kolonit, me këto grupime, ne shohim që është një mundësi, edhe është një realitet, në më thanë që më në këti realitetit në jepet mundësia që të shurzojmë bukuritë e natyrës vëndit tonë. Normal. Sepse jemi ma shumë piktorë të pejsajit, menemi shumë e natyren, natyra në vëndin tonë është e jeshtë zakonëshme, është shumë e bukur, nuk e them vetëm si fjalë në përgjësi që jemi mësu shpesherë sa bukur, sa, por është, kemi fakte, sepse ne lëvizim në çdo cep të... Qartë, e bukur dhe e ndryshme. Edhe e ndryshme, sepse edhe vetë pozicioni geografik i Shqipëris, është i tillë, i ndryshushëm. Ka detin, ka malet, ka ujin, pra lumin, liqenin, Fush, kodra, rëpira, djeshket, alpet. Alpet, absolutisht. Është e jashtëzakonshme. Absolutisht, absolutisht. Jo vetëm kjo, por këte e përligjë shumë mjek, këtë që po themon, edhe shumë turista që po vinë vitet e fundit, ne po i shohim, sidomos ne piktorët po i shohim, se kudo që shkojmë, gjejnë edhe turistë, i shoqërojnë vazhdimisht. Na shoqërojnë edhe ata, bile shumë herë nga udhëtimet e tyre që kanë ato me makina foristrada, me makina të tipit ndryshëm, makina shtëpie të tjera, ndalen pranë nesh, janë shumë kurioz. Patjetër që janë kurioz. Unë me të drejtë them, e shoh edhe me syrin e optimizmit, sepse ata janë shumë vlerësues të artit në përgjithësi. Dhe po ta shohësh, në fakt, vinë përgjithsisht nga Europa perëndimore. Edhe nga lindore, po kryesisht nga Europa perëndimore, që Europa perëndimore për standardin edhe për nivelin nuk mund bëhet fjalë, sepse duke pas parasysh se kush janë shtetet më të fuqishme si Franca, Anglia, Gjermania, më radhë Italia, por ne na kënaqë edhe bashkëpunimi, diskutimi, dhe në disa rastit veçanta, është bërë dhe sebe për hapje ekspozitash. Qartë. Sepse mund të, pa tjetër ju ka taku që tjene dhe njerës që
kult që din, që komunikojnë mirë dhe njohin artin, absolutisht. Është shumë e vërtetë kjo punë. Po them para se të filloni me misionin, ishte diçka interesante, e zbulova rrugës, po shikoja. Janë disa shtete që kanë bërë lobbying për utjen tonë në Europë. Europë, ose hapjen e negociatave. Mi po, midis tyre janë dy shtete që janë shumë, si them të shumë partizan të kësaj pune, që është Polonia, shumë larg nesh, dhe Çekia. Ishin mbledhur dy njerëz përfaqësues eurodeputet ata që po lobonin, dhe të dy kanë thënë me një gojë diçka. Ora, ju se keni idenë sa vend i bukur e mikpritës edhe i mirë është ai, sa kushtet mira ka ai. Të dy me një gojë. Pra, ata kishin eksperienca të jashtëzakonshme përse i përkisë, dhe më thamë, se i përket turizmit, natyrës, mikpritjes së shqiptarëve, europianizmit tyre, mënyrës së sjelljes, dhe më thamë, dashurisë që tregojnë, respektin që tregojnë edhe për turizmin. Dhe ata e thonë edhe në Evropë, dhe më thamë, paka shumë po bëshin politikën që, shiko se janë një pjesë e njerëzve dhe eurodeputetëve aty që janë pak skeptikë, por ata nuk e kanë vizitu atë vend. Qikojnë ta vizitojnë, se do bëhen edhe ata, pro... është mase e vërtet kjo punë. Pikërisht kjo e bënë ata që... E bënë, po pikërisht. Bënë kjo që thonë ju vlerësimin. Normalisht. Po a i të shqinë do këtë takuar, shumë për tyne mund të këtë takuar dhe agimin, i takon. Në mos agimin, ka takuar një agim tjetër atje, në mos gjanetën, si me thënë, bashkë shorten të ujdo këtë taku një piktore tjetër, ose një artiste tjetër. Dhe kjo e bërë në dhe punën e vetë, kështu që praktikisht, i dashur agim, ti ke jasë zakonisht të drejtë, që në këtë drejtim kontakti, dhe sidomos me këtë profesion që ke, bërë shumë të qartë dhe kush është, jo vetëm natyra, ma dhe po kush është edhe këj vend, dhe që meriton këj vend. Që meriton këj vend, shumë e dhejtë. Kimi të shi, me që ka shumë foto, ne po fillojmë ritualin e, dhe foto e parë është pikrisht, kësi që ke dashti, nuk i kam ndryshu absolutisht asin dhe vendin. Shumë mirë, ne paka shumë kemi zhjell nga disa foto, në përgjisi, artet pamore. Qartë, normalisht. Ata ndohen manej në degzime, artet pamore, gjithmonë artet figurative, mena aty në është piktura, skulptura, arkitektura, ale shumë gjëna... Kinematografi, fotografi, fotografi artistike. Artistike, eksakt, normalisht. Një farë marse unë edhe juve që... Gati jemi kolegë, ne, për shesë në të shumë. Meni pjesë mena kushës figurative pamore të artit. Absolutisht, art model. Jeni gjithmonë, po e qyri edhe këte bise që po bëjmë bashkë, është një vëjë performance. Për artet është, normalisht për këtë punë për bërë. Allet me disnesh, atë qa flasim, qa... Ne kemi shpesher biseda t'ila. Dhe kemi shpesher, shumë e vete. Kështë që në këtë ras, dhe me thanë, pa tjetër, unë nuk i jabë vetës shumë të... Nuk e konsideroj, unë jam thjesht një gazetar, që merë vesh edhe nga kjo punë, por jam amator, i shumë priru për fotografin, një amator që ka pasion fotografin. Të ndjekim me këto fotot edhe me shdo gja. Edhe me video, normalisht, po foto e, si dhe mos foto e. Por ne kemi nevoj shumë për artë, në fakt. Normal, pa tjetër. Artë i zburt të shpirtin njëzorë. E rrugullon, ne kemi nevoj, në shkuptim, sepse njeri ju, sigurisht, në jetë ka probleme, nuk është e letë, sidomos në periudhën që po jetojmë me është, ka një transicion të fuqishëm, pak i stërgjallën është, por gjithsesi njerëzit pa... është konvulsiv, në fakt edhe... Njerëzit pa, njerëzit janë të jetën për artë, janë kurios. Pa tjetër, nuk di në i Shkodran, pa flasë me që jemi edhe qytetarë të Shkodrës, edhe që të mos i interesot, ose edhe si kur mos i interesot, edhe kur i bat fjallë për artë, ata me njëherë, bëhen të interesu, ma shumë. Bëhen bashkëpunus në diskutime dhe në... Keni shumë të drejtë, jasë zakonisht drejtë, po ashtu është e vërtet. Shumë mirë kjo, ale do të joroj edhe njëzve që nuk kanë komo marrë me artë, ta gjenë sa do pak, sepse artë i është një plus i malë edhe për shëndetin mendorë. I bënë të mirë shëndetin. Ashtë shumë e vërtetume dhe shkencërishë, se po para se me folë për vepën që kemi këtu, ashtë vërtetume dhe shkencërishë ka nevoj shumë që të furnizojnë trunin, jo vetëm me, në më thënë, nga ana pamore, me kënajsi hedonistike që uën këto, kënajsi të nëshme, figurative. Normal. Se të me është me kënajsi hedonistike, do thëtë në disa fusha, po është shumë plus i malë, rigeneron shumë qelizat e trupit një lutë, i vënë në aktivitet malë, adhe kjo një optimizm real, reale, në botën e ti shpetrore,
gjë që ja pasuron shumë me patjetër, figurën njerëzore. Patjetër. Në këtë aspekt ne mua më vjen mirë bide. Ktu më pas kjo për nxjerr vepën e parë. Kjo është pikturës abstrakte. Një gjë duhet kemi parasysh sepse artet kanë shumë gjeni. Janë disa lloj gjenish, janë rryma të ndryshme, secila ka bukurinë e vet. Nuk jam ata lloj njerëzish që fillojnë të paragjykojnë, jo, po kjo është më e bukur, kjo është pak kështu. E nesër, kemi ecë pak në kohë tash, domethënë nuk është pak, nuk mund ta trajtojmë veten si një retro, kupton, do t'i pranojmë gjërat, ë? Si dikur që thoshim në kohën e ditës. Kjo nuk bën ajo, bën kështu. Ose ishte vetëm një qëllim që qartë. Ne jemi vetëm ata që ne japim të vërtetën, të tjerë nuk janë. Tash ti çdo gjë ka bukurinë e vet, puna është që a dim apo s'dim ta zbulojmë këtë të bukur. Edhe ta interpretojmë. Qëllimi është të bësh art, real art, jo shumë e vërtetë. Normal, patjetër, pa diskutim. Edhe ky është një art, pa diskutim. Patjetër, kjo ka një kënaqësi, kjo pikturë krijon një efekt pamor, që në fillim efekt fuqishëm gjyresh. Është një pikturë abstrakt. Në fakt, më i madhi i tyre është Paul Klee. Kandinsky. Kandinsky, patjetër. Jean Miró, janë disa autorë të mëjë të artit abstrakt, po edhe sot punohet art abstrakt, është, do më thonë, një liri e shpengu me artistit me ngjyrën dhe me formën. Normal. Është të flasë është direkt për veprën, do më thonë, si e shikoj unë si piktor, atjetër që kemi të bëjmë një vepër serioze, një vepër që edhe kjo vepër, me gjitha abstrakte, në formë e në përmbajtje, po e quj, se s'ka në një përmbajtje vetëm loj gjyresh edhe formash, por ka një ritëm të bukur estetik të shpërnarjes grafike, si që thash pak ma përpara, po edhe të harmonis njyreve. Edhe ka një ekuilibër mase midis të rozës, të jeshiles dhe të bardhës. Pra nuk ka shumë njyra, po ta shosh me kujdes. Po ka 2-3 njyra dominante. Po dominante që janë ato, dhe mena ty në futet disa tonalitete, po të këtyne njyreve, po pak më të zbeta ose pak më forta. Pra kemi një pikturë që fare mirë në çdo lloj ambientit, nëse ai i rën mirë. Ai koleksionist, ai njëri i apasionuar masi artit i rën mirë. Ai ndoshta mund të ketë nevojë edhe për kornizë ose jo. Mund të ketë nevojë. Absolutisht. Un kam pa vepra abstrakte në Francë. Që zakonisht i lën pa korniza. Pa korniza, po kam pa edhe me korniza klasike. Klasike, po. Pa gjithmonë korniza vihet në raport me atë që çka ke përpara teje. Edhe guston që përdorin ata dhe kush është, në fakt janë këto, janë tash i menaxhmentet ose po themi mënyra se si trajtojnë edhe muzeet e reja dhe galeritë e reja. Hyn sepse ajo pjesë e artit është. Por, kam parë dhe unë, domethënë art modern, super modern bile. Po, keni parë. Trajtuar në Gjermani, bie fjalë, gjermanët kanë qejf për mi bën këtë punë, më ngacmu pak të vjetrën me old me modernën, të trajtuar me unë se kisha bërë tash kurrë asnjëherë. Të trajtuar me korniza, jo klasike, po super klasike. Super klasike. Kështu që, dhe më thonë, në këtë rast, dhe më thonë, mendimi edhe i, ku di, në gjenari dhe kështë. Gjësësi, kja vjen edhe natyushëm besik nga... Qartë. Nga kontakti direkt i ati që e pasjedën veprën. Po. Gjithmonë është i interesum edhe kërkon. Normal. Di, ja vetëm me një familje, burre gru, bashkëpunojnë shumë për me vu një vepër arti bukur, estetikisht. Me gjithë. E nesë, ato janë kuratorët në këtë rast. Kuratorët, bravo. Exakt. Aty është vetë ai. Ashtu është. Me lejen të anë, mund kalojmë këtë tjetra. Kalojmë këtë tjetra? Ecim këtë tjetra, Erman. Po, këto është interesant. Këto është Luvri. Luvri, normalisht. Është një nga pjesët kryesore të muzeut të madh Luvrit. Luvri më i madh në botë. Është muze që ka kjo vepër artit të pa imagjinueshme në vlerë. Pa çmueshme, nuk i çmon dot. Sepse përmban rreth 80,000 vepra dhe kryevepra. Bile ashtu llogaritë që çdo vepër po shikohet nga 1 minutë, do duhet mbi 3 vjet. Pa llogaritë edhe çka ka në pjesët e tjera të pa normal. Evidentume, por kjo është salla e ridindjes italiane. Rinascimento. Edhe gjithmonë në Luvër, para se të hysh, para se të shikosh Luvrin, do të prenotosh biletat, sepse rralla shkon shumë herë me kilometra. Normal. Fiks me kilometra. Eksakt. Por njerëzit janë dëdurushëm, sepse... Kanë qëllim që ta... Kanë qëllim, bravo. Kanë qëllim vetës. Kjo jep një farë lodhës, jep edhe një farë bukurie. Unë
Bile mund them, me para një 3 vjeç, shkova dhe me nanën time të 10 vjeçare, me një grupim kështu vizit turistike 4 ditore, edhe pjesë, ishim një pjesë e mirë shkodranë me aty, edhe sigurisht ishim bashkë ne që ishim shkodranë, du të them këtu që ishim shumë kurios, edhe nuk pritum fare me nejta gjatë, me orë, nuk e di një 2 orë shkajnje të pakten, normal. Se nga njëherë që lanë edhe mund të ketë edhe pak, turista, po gjithmonë nuk pushojnë, por Luvri është muzeum nga më të bukur dhe nga më të mirë që ka bota. Eksakt, normalisht është. Në Luvr ndodhet edhe e famshmja Gjokonda, Mona Lisa. Mona Lisa. Kjo është emblema, po themi, emblema, e pikturës. Para se me shku të ajo, janë disa shigjeta të mëlaja me emrin Gjokonda, sepse të çojnë aty. Po të çojnë vetë ato, emërtimi i shigjetës. Të tregon se ku ndodhet Gjokonda sepse sallat janë pafund. Luvri ka edhe një kuriozitet tjetër, është ndërtesa më e madhe në botë për sipërfaqe për kilometra katror, është bashkë me një qytet mbi 70.000 banorë. Mendo tani, kaq qytet, kaq galeri e madhe është. Janë shumë pavionet në për galeritë, që nga arti, domethënë, arti më i hershëm Babilonas, egjiptian, romak e merall, e deri tek artet e shekullit 19. Artit modern nuk ka aty, sepse arti modern ndodhet kryesisht në muzeun. Ka muzeun tjetër. Po, Dorsey. Në fakt një pjesë të madhe këtë po e shtoj unë tash, një pjesë të madhe të kësaj pasurie të jashtëzakonshme, pjesë të madhe, pjesë e rëndësishme kësaj pasurie duhet Franca për Parisit duhet ja japi Napoleon Bonapartit. Ati e takon, jo. Pse i kam lehë nga... Ashtë e vërtet, ato... Janë disa nga kry veprat e mëlaja, si të mos Rina Shimento, po një kosisht edhe veprat mëlaja italiane, ruse, piktorët mëlej spanyol. Spanyol, ka të gjithë... Janë, ku kanë qenë pushtime, të ku ka shkuj... Po, Napoleon Bonaparte në fakt është... Kryusi i Europës moderne, në fakt. Moderne, pa, shumë e vërtet, edhe është për të habit një figur gjigande historikës të punë ati. Ai shumë ka dashur edhe pikturën. Po, pa tjetër. Ai është bile pararenci i galerisë famshme Luvri, do të thonë muzeut Luvri, sepse ndjekoj shumë me vepa që ai në fakt edhe mori. Po, po, po. Në për shumë shtete. Një pjesë konsiderohen grabitur, apo një pjesë nuk janë grabitur a fare, janë të para me firme edhe me vullë, disa janë të pagume. Me shkëmbime, me pagume. Ka shumë histori interesante. Kalojmë këtë tjetër se do të ketë lidhje edhe me këtë Ermal. Po, do të ketë lidhje. A kjo tashti, kjo është një skulpturë e skulptores male amerikane, Sylvia Justin. Është një vajzë e thjeshtë me dy enë që pret kjo është skulpturë dekorative. Po vajza e zogjve quhet, pret zogjt që të vinë kanë aty. Po në ato dy kanat mendohet që të ketë ushqim për zogjt. Po unë e kam përzjell sepse jo vetëm se është vepër një skulptore të madhe amerikane, por sepse motivi i kësaj vepre është shumë interesante, është midis luleve, një vajzë e pak e trishtueshme, melankolike në lëvizjen e saj, por shumë poetike në përsjellën e mesazhit, sepse duket eleganca dhe thjeshtësia, edhe ideja është e bukur shumë sepse është vënë midis luleve. Pra lulet kanë lidhje me zogjt, vajza ka lidhje me lulet edhe me zogjt. Edhe turistat e shumë që vizitojnë këtë vazhdimisht jo vetëm e vlerësojnë, po sepse kjo artiste e madhe, Sylvia, është edhe e para artiste që ka bërë një kopertinë me famë, mori famë në të gjithë, po në kopertinë e një librit, edhe kopertina pati aq shumë jehon sa ja kaloi edhe librit, sepse aja marrë me figurën e femrës delikate, dhe tajtimi i figurës saj është edhe në disa vepa tjera, por gjithmonë i ka figurët e femrave i ka ndë për kopshte. Qartë. Adhe, unë do thoi edhe në aspektin tjetë, sa gjë e bogu do ishe edhe për ne shkodranët edhe shqiptarën për gjësi, që këto loj skulptuar është parkut, po i qujun, të kishin më tepër, sepse predominan shumë skulptura historike, e probleme në... Burrave të forte. Burrave të forte. E nëse ato letë jenë, por... Ato letë jenë, po ato do t'ishte mjetë, ishin kryesisht në muzet historik. Ato letë jenë edhe mundësisht mos ju dalin pemë të mëdhaja për para që mos duken. Sepse në Shkodër ndodhe dhe ka dhe fenomenin që
është një shtatore e madhe dhe po të shosh 20 gradë më këtë deli pemë për para. Zakonisht, kur venë shtatoret, nuk venë për me i konkurru pema. Kjo është vumë ndisë pemës, po nuk e ato luleve, po nuk e konkurrojnë lulet. Ka shumë finesë. Normalisht, po që ka. Ka gjetje. Po tjetër. Kjo në mungën e. Për mu është artë modern që vjen revokon të vjetra, në kuptën, por që është artë modern, trajtohet mirë modern. Pra ne shumë herë, adhe flasë edhe në këto zonë, në qytetet kaqët që jemi ne në zhvillim e sivër, adhe këto pushtetarët lokal nuk është keqë të diskutojnë shumë herë me artistat, mos t'i nëmlesojnë, nuk e kam fjallin për vedis, aspak por... Kur i takojnë, apo t'i thresin, thu ti? Ku do që t'i thresin, një do t'i ishe sepse gjithmonë artisti ka një mendon për diçka të pukur gjithmonë në sitive. Jo me diktu, nuk është puna vetëm thjesht me diktu politikisht. Do t'ba kjo sa ja. Normalisht. Por ne do t'japim frymë qytetit. Po nështë nuk kanë kohë, marë Gimi, ku që di nga punë të mëlaja dhe... Kalim këtë djetë e rëmali, në basis kanë kohë. Ah, këtu kemi në fajnë të ashti... Këtu futemi në... Skulpturën e Mermert, por është një nga krevejpat e Luvrit, paralel me Gjokonën, Krasoto dhe kjo është Venera Milosit, Venera e Bukuris, është vepër që Romakët, e kanë asimilu si të paren ata. Bile kjo është gjithë rastësisht në njërë qudishme në një arë duke punu, kërë kanë pa veprën në në tokë, e kanë zjerë me kujdes pa tjetër, i mungojnë krahet. Qarqa. Por kjo, madhë një nga kërë vepët e skulpturës botërore, për sindomos për bukurinë, sepse ashtë dhe vetë tema. Qarë, Venera. Venera e bukurinë. Romakët e qynë Venera, kurse Greket Afrodit. Afrodit, ja. Ne Afrodit, e kuptonë, për dhe Venera, të dy i përdojrë. Venera e skuptojtë malë praksiterit. Exakt. Ashtë një nga skuptojtë më të mëjtë periullës helenistike greke. Kjo ka, aja, mrekullia saj që nërën të proporcioni i bukur i figurës femërore, delikatesa dhe të kë mënyra shpes figurative, dhe më thënë, skulptori e ka tajtu aqë bukur trupin e femës, sa që aty më ndonë njëru e ka punu me dalt, apo jo, ka që bukësia mjetë e figurës trupit. Kjo skulptura është 230 cm e lartë, dhe më thënë, 2,3 cm, Romakët, përëndoria Romakët dhe Romakët në veçanti, se përëndoria Romakët dhjetë është një nga periudhët më të lullëzume zhvillimit njërzor, kanë pas ilull artin grek, dhe shumë vepra... Nga e artë janë frimzu... Shumë vepra kanë marë dhe originale, po adhe një pjesë janë edhe kopje. Edhe kopje. Kopje, sepse historie artit grek ka shumë e lashtë, shumë e lashtë se artit romak, por kjo zënd shumë vend të meritum në Louvre, dhe vizitore të tu nuk reshtin. Po ma Venera, është gati, e disi i thonë të është i Venera e Luvrit, të thonë. Pa, bravo. Arrojnë autorin. Pa, është Venera maj mirë në historinë e ardi botnorë. Se janë badhe në artet, janë badhe shumë Venera atje në skulpturën pikturë. Gimi, do të bëj një pytje edhe ty, si që kam badhe dy kolegve të tuj, ma dveqin, normalisht. Pse në artin grek edhe romak, se me thonë, skulptura është arritje më e madhe se sa piktura. Ashtë interesant dhe kjo, në fakte, ashtë ma sugestive për momentin, ashtë ma imponuse. Nështë tridimensionalja, në atë kodë, nuk është se ka qenë ma letë, normalisht, të thush këshu, është pak eufemizëm, a kuptan, nuk mund të konsideroj këshu, por tridimensionalja, me sa duhet, ka qenë ma e ma e konceptushme për ato për balë, si sa për atë që e bërë. Kontakti ka qenë ma i drejtë për të rejtë. E të drejtë, normalisht pa tjetër. Në ambjendet, ku do që institucionet të asaj për juve, gjithon kanë pas direkt me kishat me... Jume jo, në fakt, mjetet e vendet e kultit, po jo vetëm vendet e kultit, po edhe vendet, si me thonë, dhe agoret e tyre i kishin të mushura, dhe kolonatet e tyre i kishin të mushura me tre dimensione. Normalisht, nuk janë marë shumë me kombinimin e bojrave. Nuk ose nuk janë marë, agim në edhim të dy, janë marë, po nuk ka pas kulmin si kundër në fakt është kulmi. Përse mund të baj analogi me atë që thoni ju, për shumë arti egyptian që mba të arti edhe ma i lashtë. Qartë, ma i lashtë. Zhvillimit njërzorë. Ile historie zhvillimit e Egyptit lashtë shumë e gjatë. Qartë. Gati 10.000 vjeqare. Normalisht. Dhe duhet thëmë që
Në atë kohë, me gjithse skulptura prep, ashtë ajo ata që thoni ju, për shumë shkruar si ka e. Qarë. Ose... Kombinimi ngjyrave në artin egjiptian, fakt, është. Ashtë, ata që shkruar, jo prep me peshën e... Jo me peshën e tri dimensionit. Kohë serinjës italiane, për shumë që u bë... Nese, rinashimente, masan, jep tjetër gjë. Por gjithse si skulptura është një element, do më thanë një pjesë e... degës figurative shumë e fuqishme. Edhe sa të kësaj dite. Qartë. Sepse ne po shohim në për parqe, në për institucione, në për galeri, në për bile edhe në për... është sugestive, është fantastike. Njësë që kanë standartet larta, ku do fusin edhe skulpturën, është një element i bukur që i zbukurën shumë ambjendet. Fusin mësën edhe butafori, fusin pas të edhe butafori që unë nuk e mund të ashtëm do të nësit balit, se ajo është mësën e shgënjim, a kupëtë? Ose pa, këta është pjesë tjera. Kur bëjnë ashtë i luajshë, kjo që thoni ju po, është pjesë tjera. Ashtë i mërzirë. Ashtë një lej komerci që në fakte i ka poshtu pjesë matë madhët njëzë, sepse nuk e din të mamë dhejnë në fjot e një vepe artistike në skulpturë. Ecim normal, ecim këtë tjetra, kemi shumë gimi, pra ne ngutem. Ska problem. Tani këtu është koleksion pikture. Unë do thoja, koleksioni pikturëve është një nga gjanat më të bukura të jetës njerëzore. Normal. Si që është libri, biblioteka personale, është edhe koleksioni pikturëve. Pile, unë koleksioni pikturëve do të shikojme një kanë, jo vetëm si artist i arteve fushës figurative, por unë kapi dhe nga një fjallë e bukurë që ka thënë shkrimtari malë dhe Stefan Zweig, koleksionistët e pikturëve duhet një njerëzi më të lumë të në botë. Normal. Pse? Sepse, unë e di që edhe ju, që po bësjeshtë një të një, kam, normalisht. Koleksioni, në fakt, është një pjesë festive e ambjendit të mërënshëm që njëri ju, një pjesë madhe tjetës ti, pa tjetër e kalon në përshpi. Normal. Në gjdo loj kohë, momente, drejtë... Unë s'ka mure, kam piktura, për s'ka mure. Pa dese, pikërës që nga që ke piktura. Bogër gjë. Dhe... Tu të një janë tre vepra që po t'i shojmë, dy pejsaje dhe një natyre qedhë mes, por mënyra e vendosis është interesante në shkuptim, sepse kemi të bëjmë me vepra serioze, artistike, vepra që kanë lerë originale njëna nga tjetra, në konceptin e artistës që ka bëhë këtu, me gjithë se t'ashti për momentin këtu mund thëmë, to kanë qëllu që janë pikturat e tim shoqë Gjenetës. Në Gjenetës. Dhe, aja, në fakt, i kam dhe një vënderit, i kam dhe një vënderit, sepse e meriton si... I malë gimit, i tolerant. Jam tolerant. Po pas të se shkryt më apa, po nuk ke si e këtë ngrit papa. Janë të ujat. Janë të ujat. Kjo që... E bukur, e bukur. Jo, me një herë, një fet art i zonjës, e kuplan. Po pavarësi se... Po unë dhe të dhe diqka në duke këtu, nuk do flasë për blerë, se nuk do të bëj... konflikt interesit për me që kam tim shoqe dhe do blesej vlerën e saj, sepse vlerët i ka marrë aty ku... Normal. Ka ashtu, por unë blesej atë pareqitin estetikët e pikturës, në kornizim. Por shumë, me gjithë se janë korniza të kushtushme, por ama, ajo ka ba përpjekje, e di mirë, fare mirës, edhe i ka përzjel vetë këta korniza, për të i shku sa ma bukur pikturës. Nuk jam dakord me shumë vetë që thojnë piktura me kornizë duhet i shkojnë ambjendit. Ashtë tjetër gjakë kja. Në athë parë, kornizët duhet i shkojnë pikturës. Qartë. Sepse piktura me kornizën është vepër arti. Qartë. Një vepër arti bukur zëndë dhe në kuda. Sigurisht, hapsinën duhet i agjesh. Pa tjetër. Por jo me thonë shpesherës që thujet nga njëherë gabimisht, nuk më shkon me mobilit, nuk hajët ka fjallë. Ashtu si mjep 4 metra libra, se dhe që më duke. Bravo. Kjo është masë në e. Shumë bukur. Ermal, kalim këtë tjetra. Nise, këto janë pastaj... Këtu kemi këtë... Për këtë mund të shqipë, për flasim shkodranëse. Këtë shoqen për cilin folëm më përpara. Këtu i kemi kërë dhe ebrene në ardës. Kjo është pa dushim ikona pikturës botërore. Kje ka emin Gjokonda ose Mona Lisa. Në fakt, Mona Lisa i ka mbet për emnit Franciscut Parë, mretit Francës, i cilje ka qmu shumë Leonardo da Vinci-n. Në vitet 1500, 1503, 1507, është kërru kjo kërë vepër, edhe ka histori shumë interesante. Shohë është këtë kërë vepër, është shumë fështirë atje, sepse ka gjithmonë pa poshim njërës. Njërës, dhe të shofë është në distancë gjithmonë. Do të shofë është në distancë, ose ka raste me të shtyme, do të shkarë dhe atje ofër. Flitet në 8 gjuhë të huja me telefonë që abonohështë,
në që të gjithë huja për historinë e saj. Po unë do të them thjesht pse është kaq e famshme kjo. Ka dimensionin 77 cm me 53. Pra nuk është një dalë. Nuk është një kushtet di çfarë, pra e madhe. Edhe më bën me qesh kur e kujtoj për herë të parë që shkum me nanën me pa Gjokondën, i them unë çka ke Gjokondën, je para Gjokondës. Ka qenë vogël kë. Ka qenë vogël tha. Si ka mundsi? Mi vëm gaba me qesh se aja ma që ka famën e madhe. Nuk ka shumë. Po, jo shumë larg kësaj ka një vepër të stërmalle. Shumë të stërmalle, do ta kesh çu patjetër. Shumë gjë e bukur, ha, është e veronezit. E veronezit, normalisht. Po kjo Gjokonda mbledh gjithmonë Ardashës, sepse në fakt që ndonë e bukura e kësaj që ndonë, që se ka dhe njësë që nuk kuptojnë, bile thonjë mos spekulohet, nuk ka nëjë spekulim për te, sepse ka të shpesh shekuj që flitet pa rreshun për këtë kërë vepër, dhe gjithmonë argumentohet dhe komentohet në mënyrat nga ma të nërshmet, por këtu është sekreti kësaj, sepse busjesha e Gjokondës është e mistershme. Dukë si kur busjesh, por tashu është me kujdes, ka një psikologi të thellë femërore dhe pozimi i kësaj ka qenë mjeshtri i madh, genial Leonardo da Vinci, ka qenë 4 vjeçare gati. 3 vjet ka pozu kjo, një vjet është peizazhi mbrapa që ka punu Leonardo. Ka shpiktuar më e gjatë në kohë. Në kohë, punimi më e gjatë. Është punu në material drunit. Dru. Është shpiktuar që ruhet në mënyrë kështu absolute. Me gjithë se është vjedhur. Ja, shika, ka historia shumë kjo. Kjo është vjedhur një herë, është e vërtetë. Kjo ka vjedhur një italian. Një italian, me emrin Leonardo. Ka qenë punoj si... E vogël për patriotizëm. Patriotizëm. Se gjithmonë e fyrin italian, makaronaxhi. Aja është një histori vedi, po tregosi si a vjedhur jo. Fantastike, fantastike. Është bërë film për të. Pa, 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 film. Ne po dalim thjesht të vlera kësaj, sepse kjo piktur, përveç psikologjisë, ka botësinë e pikturimit. Sekreti i saj është tek mënyra e tajtimit sfumato. Është i pari piktor i madh që Leonardo sfumato e qan papa. Sfumato do thot në shtresa të holla ngjyrash ka punu mi 30 shtresa të holla njëna mi tjetën. Edhe sot mundohen shkencëtarët me gjetë çfarë panelit ka kënë ai dhe arrin konkluzionin që ai lloj paneli ka pas qime të holla sa gjysma e fijes flokut. Të arsisë gjysës fjesë flokut, me ndosh që akurzit detet. Ma nej, mënyra, se kjo futi për herë të parë, mënyrën e mënyrës e graduale, e tonale. Kjo e bani edhe ma mistrike pikturën. Po, Gjokonda ka dhe një vlerë tjetët male, sepse është edhe një figurë fiorentinase. Emri i vërtetë i kësaj, në fakt, është Isabella Gualandi. Nërsa Gjokonda i ka betë nga i ati, Gjokondi. Gjokondi ka qenë një pasanik i madh i kohës Leonardos, dhe nga fama që ditë që kishte Leonardo e porositi të mjeshtri, tha du një portret për vajzën time, ta kem kujtim të njetën, edhe ju majni sa doni si kohë, bile ka që gjatë ka kemë kohë zgjatja e pikturës Leonardo da Vinci, që thashë edhe 4 vjetë, sa që edhe sot thonë, si me pikpytje, thonë që ky gjeni i madh si ra dashurime te. Bile ne për filma po ta shohim se ka shumë filma për Leonardo da Vinci, edhe filma shkencor. Jepet momenti kur pikturon Leonardo Gjokondën, pozën ajo që pozon edhe dy një malandrin që i bën mandolinës, një muzikant, po shumë bukur, është krijuar një atmosferë shumë entuziaste dhe nuk ka fjalë fare, vetëm tingull edhe pikturë. Do të thënë mjeshtri i madh Da Vinci totalisht ja përshkruaj kësaj këtë vepër. Që me këte, a i vetëm me këte mund logaritit njëri u maj malë i rilindjes, vetëm me këte vepër. Duk ja hek shpiket e jazakonçme, veprat e jazakonçme. Pa, adhe shpiket e mund të flasim edhe ma gjerë ma vonë, por Gjokonda ka, në në thënë, famën e male. Unë përvedi si pikture kam kopju edhe për shefin tim, për atë kënesin time. Por sa herë që e kam kopju, shumë herë më është marë, më blerë, sepse asnjëherë nuk arrita me e ba për vedi, e kanë dëshirë, por ka shumë punë për të ba. Normalisht. Duke si kur e kopjon, por ka shumë punë. Normalisht, nuk është një print. Aty do derdhësh, edhe pse e kopjon, do derdhësh talentin. Talentin, pa. Por shumë herë që kam pa në shumë vende, shumë misa e kopjeve bëhet pak banale. Po pra banale, pa, fillojnë e banalizohen.
Ermal, kalojmë këtë tjetra. Kam parë unë kopje të mërshme. Po, këtu jemi në art modern. Art modern është portreti Djali me Lull i Picassos. Mm-hmm. Është një nga pikturat më shtajta që është mm-hmm. sot do më thënë ka disa vite, që është 125 milion dolar. Një shkife maramense, por është një nga kryevepat e Picassos për arsye sepse i për këtë periudhës më të lëzume ti, Rose Blues, mm-hmm. Picasso këtu me figurën e djalit na jep një karakter të një djalit moshën më të bukur djaloshare, me një ambient të thjesht dulesh, një figurë shumë ekspresive, shumë e dëshëm për jetën. Në kontrakt gati brutal ngjyrash. Po, duket grafikisht, po ta shohësh shumë, po çikosh portretin, edhe lëvizjen e dorës të djalit që mban mullën. Ka krijuar një efekt vizual shumë shpejës, shumë domethënës. Kjo vlerët i ka të veçanta shumë, po ta ndigjosh për vlerën kritika që flet për këte, habitës dhe thu sa bukur e kanë zbërthy karakterin psikologjik të këti gjeniut në përmjet kësaj vepe ka që të realizuar. Unë kam pas fatin me kënë në një prej galerive të mëdha të në Gjermani, pranë Sylfet, në një nga veprat që kur kishin qenë në New York, vetëm për qira kishin kërku rreth 10 milion dolarë. Imagjino çfarë bëhet me pasurinë e një e një personi tillë, domethënë që tashmë ai se ka atë pasuri e ka bota. Domethënë ka bota, gjenialitetet i ka bota. I kanë galeritë, i kanë njerëzit që i posedojnë. Picasso është nga më të veçantë që ka pasur një sukses me sy të vet. Patjetër, patjetër. Sa ishte gjallë, sepse Picasso është shumë shumë. Por sot asaj nuk e mendonte. As mund ta mendonte kur se çfarë ka ndodhur. Kur e pyet për një vepër të Mecit për shembull që ishte çuar në Vatikan, edhe aty kanë pozuar. Dhe për këtë, këto shifrat, imagjino duke lujt galerit me njëra tjetërën me miliona, miliona dolar. Plus asiguracione, gjëna tila. Por, dhe më thonë, njëra stil, dhe më thonë, azor se, edhe kur janë të mëdhej në atë kohë, kur janë gjallë, nuk e kuptojnë se ku shkon mësë në madhësia e tyre, mas vdekjes, nuk mund ta kuptojnë aty për aty. Shumë e vërtetë. Thjesht mund t'i përkthejnë cedra, po jo më tepër se sa kaq. Me artet figurative kështu kanë ndodhur. No, papa, no. Pjesa më e madhe kanë marrë famën. Qartë. Ecë më mal. Luvri. Piramida e Luvrit. Po, piramida e Luvrit është projekt arkitekturë një arkitekti të madh kinez. Dhe në fakt kjo mënyrë është kështu, si jash bërë s'ka shumë rreth të ma pak se 30 vjetë, e ka zbukuru shumë edhe atë, si me thënë, epiqenën e Luvrit. E këtu është një pjesë e Luvrit. Po, normalisht. Jo vetëm mrapa piramidës, edhe mrapa Luvrit, prapë vinë pjesët të tjera të Luvrit, që janë me liqenë, me kështu, me shatër vane, me... Do me thënë, Luvrit është i pamatë, por këtu është hylja. Hyrja edhe dalja e Luvrit, në Luvr. Pra futesh poshtë, hynë poshtë, janë salat përcaktuar. Kjo është miniatur 10 herë më e vogël, ëh? Shumë më e vogël. Nuk diskutohet, është ajo piramida është e madhe, është gjigande. Edhe Luvri është gjigant. Por normal. E nëse këtu ky është kombinimi i artit modern, kontemporan me patjetër. Pa, jashtë për shtatë bukur arkitekturës klasike... Ka pas fjallë për vendosin e saj, ka pas polemika... Pa gjithmonë, veprat e artit kanë edhe kulla i... Edhe i Feli ka pas... Ka pas, por vjen një ditë pas taj edhe bëhat pjesë. Ashtu ka dhe këtu kene... Dhe të ketë edhe kene... Jo për teatrin, jo kjo... Vjen momenti, mësa ne... Nga herë thonë njerëzit, jo për jene mësu me të keqen. Shikata që, disi është problemi... Mendimi njerëzor nuk mund tjetë i gjithi negativa si gjithi pozitiv. Ka dhe pozitive dhe negative. Do mos kohë e seleksionon. Kohë e seleksionon. Edhe e vedentan. Butaforin e ban butafori, ajo kuptohet me herë. Ajo që qëndron keq, qëndron keq, së pranohet kur. Ajo që rrin, nuk e që i ban. E që mërmar. Po, është një piktur Van Gogut, irisit. Në fakt, irisit si edhe lullet e didhët janë motive shumë për të përqafume nga Van Gogu. Qartë. I ka punu vazhdimisht. Van Gogh është një nga artistët më të mëdhtë kohërave, sepse mbahet një nga më originalet për mënyrën e tajtimit, por edhe për mënyrën e pikturimit. Tashti këtu, po ta shohim nga ana thjesht, nga ana artistike,
është një kompozicion shumë ekspresiv. Shikoni sa bukur janë shpërndar lulet, lulet edhe gjethet e gjata të lulës irisit. Vazoja e thjesht, shumë e thjesht, sfondi shumë e pa elaboruar me fare, ka një sfondi bardh, po një sfondi bardh i përpunum, po ta shohësh nga afër atë, pikturë shifën penelatat alla prima të Van Gogut, por edhe lulet në vetvedi, bluja, kobalti, ultramarina, disa nuancat e jeshiles veroneze, janë i japin pikturës një gjallëri që vetëm njerëzit që janë pasionant mas veprave originale të Van Gogut habitan dhe të rënditen për pikturës ti. E gjithë piktura Van Gogut ka shumë drejtë, ka ngjyrë, ka forcë emocionuese. Pra ne i mbarat edhe shumë original Van Gogut, sepse piktura ti është shumë alla prima, është shumë e jetushme për momente kur ai ka punu. Edhe shumë filma që janë bërë për Van Gogut, rreth 90 filma, 90 filma, edhe duhet them që evidentojnë forcën e madhe, geniale, të penelatës e ti, të shprejës e ti. Ka pas rase që ka bërë dy vepra në ditë nga genialiteti. Ai pati edhe probleme, probleme të shëndetit, sepse që bëshli i vlajt ti, i vlajt ti e ka mbajt, se Van Gogh e filloj pikturën 37 vjeç. Ai ka pas shkëndija, por ka ken autodidakt, ka punu gjithmonë me galerit, ka shku e ka pa, ka kopju, njështat e mëlej, por një kësisht Van Gogh ka lanë edhe ditare shumë bukra për artin, për pikturën, për kontakte që ka pas me artistat. Bile sot, që të flasim bashkë, ato shënimet e ti e me artin dhe kujtimet e ti mba një nga krevepat e letërsisë motorore. Kaq bukur i ka të shujt me dhe ta. Nëse, ka histori jetë... Shumë interesante. Interesante. Nuk është tu për ashtu, po unë e lidi me veprën, sepse normal. Van Gogh është tepër original. Qartë. Eci, normal. A kjo është një kryevepër botërore? Po, është një kryevepër e skulptuës botërore. Është skulptori më i madh francez, Auguste Rodin. Është padyshim kjo, edhe një kryevepër tjetër të cilën nuk e kemi këtu, që quhet Puthja, kjo është mendimtari, është simbol i figurës njerëzore, e figurës të evolucionit njerëzor. Qartë, qartë. Kjo... është një vepër humaniste, shkurt. Humaniste, po. Normalisht, edhe jo vetëm mëna për mëna figurës forcës fizike, po edhe forcës mendore, intelektit. Shikoni se si sa fuqishme fret figura, pra është një skulpturë e bronzë. Mirë, po kjo ka edhe disa projekte, maketet vogla, kështu më falni bocete, që janë, është një, është në Pinakotekën e Vatikanit, më falni në Galerinë e Vatikanit, Pinakotekë është galeri e vogël, dhe kjo është e kopjume dhe në 8 kopjo, nuk lejohet më tepër, në është një mënyrë, është janë ligje të... Copyrightit. Pa, copyrightit që... Por a makë që statueta si punë e kësaj, kjo është e kopjumja mas Mona Lizës që përdoret edhe në stampa e kështu punës, mas Mona Lizës është kjo vepër. Ka shumë reputacion kjo. Dhe shofim edhe Davidin. Edhe Davidin, pa. Si njenin Davidin dhe Davidin tjetër, edhe Donatello dhe... Edhe Donatello, pa. Edhe Donatello, janë të dyja, kupta? Edhe ta janë shumë. Por, a i nuk mund të konsiderohet pjese copyrightit, sa dhe o bëhat gati në trend, kështu që. Pa. Por dhe kjo është shumë e kopjume. Shumë e në gjumë, ë originalin, jo për, jo edhe kërë nëzirti në... Shumë e dajtë, shumë e dajtë. Pjesa e humanizmit është gjaj e madhe, se i ka parapri nashimentit, i rilindjes e evropiane, e vetëm italiane. Mos ishte humanizmi, mos ndryshimi nga një periudhë e erët gimi, me një mesjetet lartë, një mesjetet e shkëllqyshme, mesjetet moderne, si me tharë pa themi, mesjetet e fundit, është baza përmi humanizmit, sepse, por mos dilte figura e njeri jutë, nuk mund të dilë të dhe një loj vepre e ti, dhe një pregudit. Ashtë vepre e jërë zakonshme. Qërë, normalisht, shumë e fëqishme, shumë e bukur. Pa tjetër. Ashtë në thanë se do të kishim tjetër dhe figurën, ashtë dyshe në fakt, Puthja, një femër dhe një mashkull, pa tjetër, figurë nudo, se ne nga njëhe parashgjykojmë edhe figurën nudo, pa është gabim shumë i malë të parashgjykosh. Nudo e porna është porna. Me Kelando ka thanë një fjalë shumë të bukur. Dhe më thënë, ata që të kalon natyra zoti, nuk krasot asgje me ato që mendojnë ne. Bile Arkimedi thot që gati sandalet e mija e në më të bukra se kama, por
Ka ma ime, po të zbathësh. Po. Shumë e bukur se ndalet. Po, shumë e vërtetë. Super. Shumë e bukur. Eci verbal. Se sandale kanë pas atë të shkëtet, kanë pas. Shumë e vërtetë kjo që. Ja ku jeti me moralizëm. Në moment jam unë aty para Gjokondes, në fakt un kam dalë edhe me nanën time, po nuk e kam vuar aty sepse në fakt mua më takon. Sepse është janë kujtime të bukura, un kam shku disa herë, por kjo është një nga rastet e veçanta që kam qenë me. Në një emision para shumë vitesh, ke nxjerrë kur ishe vetëm ti. Po, vetëm unë. Kishit bërë dikush, ka bërë një fotografi. Po, ashtu është e vërtetë. Unë se këtu e kam bërë vetë. Selfie, kështu. Normalisht, pa tjetër. Edhe ka një kuriozitet Gjokonda, ka shumë kuriozitete, por aty është mënyrë hermetike. Pa, pa. Është e rujtën, përveç pikturës që është e hekun mënyrë ajri, që nuk ka kontakt fare, sepse i thënë 510 vjetë, mi 510 vjetë që ja është kërë pikturë, edhe e rujnë shumë, por ka edhe një prapë mënyrë hermetike tjetër, që koni është një kornizë e madhe dhe është e mëjtë në krejsisht. Që edhe po tentohet të godasim e në i gjatë fort, nuk... është e kotë. Është e kotë. Ka 100 sisteme sigurie. Nuk e vjedhin ma të ashtë. Ashtë sisteme sigurie ka sa... Ne, po të diskotojmë të përpojnë që po flasim ta. Exakt. Nuk e vdenë këshurim. Exakt, exakt. E që mërmallë. E kjo është, këta janë qastet bukërat ashtë. Dhe shofim, miqtë emisionit të Shbek, dhe shofim disa qastet bukërat tila, të dy piktorve bashkëshorë, që që është Agini me Gjenetën. Unë e kam bërë Gjenetën këtu, fotografi nga video e me, pa ditë gjaja se pa e bëj video. Qarë, qarë. As foto, bile, unë nuk i kam i natë fotografit, jo pas zokë kështu, jo ashtu, por... Pa, kur dalin? Kam ure edhe ju që i kapni me momente. Kur dalin, pa. Ashtë ma bukur kër kapet në njërë spontane. Qarë, qarë. Jena në Butërind. Butërind i është i rëthum shumë bukur edhe me pjesën e liqenit Butërindit. Pa, subjekt fantastik për këtë punë. A kena një qytet muze, do më thanë, tja zakonshëm. Qarë, qarë. Ne kena vlera tja zakonshme si shtetë, sepse kemi edhe qena historike shumë me emër, pa Butërindi është i veçantë, sepse Butërind ka përveç gjetjeve që janë bëtu e famshmja dhe e Butërindit, por ka dhe një mozaik shumë bukur aty që është i mulum, turista vinë shumë, tepër shumë, vinë turista, bide... Natyra është shumë e bukur. Natyra është e bukur dhe... Edhe njerëzit e butet mirë. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe e ndikon besi. Edhe ndikon, pa tjetër. Edhe shumë gjerë mirë, sepse... Edhe vizita turistike, në fakt, kushtushme janë, sepse nuk është e letë. Nga Shkoda, të uthosh, dhe në Butërind. Ashtu si kundër edhe për atë me anën Shkodrë nuk është... Nuk është e letë. Sepse shkoj një ditë në një pjesë të ju, të fundit të jugut, edhe më thotë të shkete, nuk ishte një kushtë ditë farë njeri, ka që ditën, kam pas i shok, tha, më pyti për një emër, kam pas i shok, tha, nuk ke qenë Shkodrë? Jo, tha, nuk kam shku, tha, se... A banë këto, tha, e ditë e Shkodrë në malë. Jo, i thash, Shkodrë nuk ka në malë. Po, po... Nga ke pas atë shokun ti, vë më Shkodrë, Shkodrë nuk është në malë, i them. Ti e afer i detit, i them, këtu edhe ne afer i detit jemi. Në thënë, 8 metra mi nivellin e detit je, është ma në malë Korça, i them, që është 900 metra. 900 metra, bravo, shumë. Gjaneta aty është me pejsazhin, po jo, fotografia është bën pozicionin e duhur, e ke lanë në hije portretin, i ke dhënë dritë pjesës të liqenit. Po, i kam marrë nësi momentit që... Momentit, exakt, punës, normal. Dhe në fakt, tu nuk batë fjalë për... antiketetin e Butërindit, sepse është pjesa liqenit. Qarë, është pjesa liqenit, shumë bukur, papa. Do në thanë, vetë natyra këtu, t'jep mundësi në Butërind, të kapësht në gjdo përshqimit. Qatë dush, papa, fantastike, fantastike. E që mërmallë. Mjeshtri madhë i gjitha korave. Mjeshtri madhë i gjitha korave. Gjeniu maj madhë i gjitha korave. I gjitha korave, po thuj se maj madhë i gjitha korave, sepse mbate edhe enciklopedistike maj madhë korave. Ashti pak kundështushem. 27 profesione. Normal. Pra, jo vetëm piktori madhë, po shkrenstari madhë, muzikanti madhë. Qindra shpike, papa. Ka qenë... Gjeni. Erudit. Gjeni. Orator i jashtëzakonshëm, anatomist, inxhinier. E shumë se sporri këtu, bile kjo është i pari që ka hapë trupin e njëriot. Qërë, anatomist fantastik. Ka zbulu muskujt, ka vu emërtimet,
Ja zakonshëm, një gjeni e madhe, dhe gjitha këto... Edhe shluzet, dhe kanalet vadice, dhe kanalet ujice, gjitha gjenat i ka bërë këva mirë. Helikopteri, helikopteri... Helikopteri, parashuta, tanku, pra, katapultat. Leonardo ka kena që kërku si malë, sa që thot vetë në dy libet e famshëm që ka kryua, që ka shqujtaj, traktatimi i pikturën, volumi i parë dhe volumi i dytë, bile traktatimi i pikturën i parë ja ble nga Bill Gates, me ndo që farë miliarderës. Një pjesë të madhe të njësa originaleve i kanë bleja. Originaleve i kanë bleja Amerikanës, Amerikanët kanë edhe metropolitanin e famshëm, që kanë marë vepra artit, kreve artit nga gjithë bota. Po kur janë shqitje do t'i bleja, dikush ja, t'i bleja. Ja vetëm kaqë, po nga potenciali i malë ekonomikë, kanë arritë edhe me, edhe edhe sot e kësaj dite që po flasim ne, s'ka pak u ble një vepër molari, një molar në përëndim i monesë, 120 milion dolar. Një molar, qa është një molar? Po me pa, pa është një kreve për artit, po qa shosh, pa jam dërësit më të mej. Por unë du me lidhë me figun direkt me këtë gjenit malë e qërbedist, vetë ka thanë në shënimet e ti në fund të shënimet, ka thanë, nëse më ndëroni orë njërës të mirë, me ndëroni si piktori malë. Pra me ndoni që farë gjeniu të është kë, ishte edhe një skulptori malë, ishte një inxinjeri malë, edhe një skulptori malë, të gjitha, arkitekti malë, edhe arkitekti malë, bile ka marë pjesë në të famshme në këtë kryevepe në rinjë italiane, arkitekturën, kishën Shën Pjetrit, që është mrekullitë e botësat, që është njëtë me Vatikanin, edhe është arkitekt, një nga arkitektet e kësaj kryevepe. Normalisht, normalisht. Por shumë, shumë, këte kanë qmu francezet. Dhe francezet arritin e morën këtë gjeni, në më thënë, arriti mbreti francez ta kishte pikturën e ti, edhe bile në Francë ka vdek. Në fillim e luftuan, pastaj, kur ishte me sforcat, edhe kur ishte me medicit e me këta, fillu të luftuan. Por pastaj i bën vend, në më thënë, qërrun. Por kë Da Vinci, Leonardo Da Vinci, Gjokondën e ka marrë me vedi, dhe ati mbreti Gjokondën. Pa marrë si se Leonardo, Pierre Leonardo, e i hajduti i monarizës. Fantastik, është fantastik. Aja është histori shumë e bukur. Shumë e bukur. Pa diskutim. Makaroni, makaroni, duke thënë për dite, makaroni, ta dhe shenë italian, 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 dhe shiko, nuk e ka bërë për lek. E ka bërë për patriotizëm. Dhe ma bukur është se atë që i vundi një tjetër që i gjatë të gjokonë. Makaroni, makaroni, unë kam njëri unë matë malë gjitha kore, dhe të atërës se nuk duhet akzoni ju, nuk duhet akeni ju, francesë, dhe pikirish këtë kërë vepër. Letë shojnë thjesht autoportetin dhe Leonardo, s'ka pak vizatime, Leonardo ka, sidomos në përshënime palataruhën, ka qenë salak, shkruta me të majtë. Salak po, por figura ti gjeniale, shikoni se qëfar karakterit fuqishëm artistit ka, qëfar, në thënë, mendimesh duke në portetin e ti, qëfar gjenialiteti, qëfar njëriut me karakter të pasën shpirtnorë, pra, pa tjetër dhe pa dyshim, këtë do t'ishe autori i kryevepes famshme Gjokonda. Po mos harrojmë se Leonardo ka dhe disa kryevepet e tjera të famshme. Po, Madonna së shpel, një që ka Luri dhe një që ka Galeria Londres, po ka dhe kryevepe në Anunciata që ngullet në Galerinë Uffizi, Madonna Lita, Madonna Benoit në Hermitage, ka një pik portret bukur në Shtetet Bashkuarit Amerikës, pa pak vepra ka, pa ta që... Po janë kryevepra. Janë kryevepra gjithë. Sepse një pjesë e vepër të Leonardo të i prishe dhe vetë koha. Ky ka eksperimentu dhe me ngjyrat, ka kryu dhe ngjyrat, për s'pati sukses shumë. Që që figura Da Vinci-t është... Unë, kras kësa e gimi, personalisht, pa tjetër që ja vlerësoj artin e gjitha, unë të shqit duke qenë edhe personim shumë apasionum i teknikës i teknologjisë, e vlerësoj shumë për shpiket edhe për mekanikët. Pa, i ke, shafun që i ke... Në fakt, ka qenë djali një noterit, zakonqëm, edhe kurse nana nuk është ke përmendën, sepse nana thjesht ishte e dashur e babës, rritë baba, si me thanë, nuk është në i shtres e lartë, ku shë di qëfarë Leonardo, dhe një nga kryvebrat e tia, se duke shkrujt me të majtën, shkrujt e mrapsht. Vendos të pasyrë në të kundër për të kuptu se që e ishe duke shkryu. Në fakt është një nga generalitet e botës edhe... A dhe është interesant që ta lidhë... Edhe është edhe mason. Në më thanë, nuk është se gjithë njëzit është teori Dan Browniste. Dan Browni e ka gjithë më vonë. Është një masoneri e cila përmblidhë të njërës të tjilë, të jasë zakonshëm, i cili... Pasta e është i pa konkurushëm, Agim, përse i përket...
përsa i përket shpikeve është i pa konkurrueshëm. Nuk mund ta konkurrojë kush. Unë do të them edhe këtë të them. Shumë shkencëtar, shumë shkicat e tija janë e mbajnë për gjenin e tyne. E tyne pa, absolutisht. Ata harrojnë që ky është gjeni më i madh i korave. Eksakt, eksakt, normalisht, eksakt. E pikturës, po e quajmë, sepse domethënë i sfumohet piktura sepse ky ka kaq shumë mrekullira të lëna në me janë 80,000 faqe gimi. 80,000 faqe janë i fjalë goje, që janë të rritura. Ky ka pas një pasion veçantë, mbledh edhe insekte, kafshë, i vizatonte. Arriti të bante një përbinjsh të mall kret, e vizatoi, e bani si. Janë domethënë kështu pak magjike. I mësoj botës në atë kohë se sikush ishte anatomia. Anatomia artistike, zbuloj trupin e njeriu, është në mënyrë. Është i pa arritshëm. Ecim normal. Van Gogh. Ah, Van Gogh prapë. Tash te këto është ky stili i vërtet tash, këtu pa, jemi ke. Është kur nga funi i viteve. Është vitet Van Gogh ka lënë në vitin 1853 dhe ka vdekur në vitin 1890, domethënë 37 vjeç. Këtu është doktor Gasheja, është doktori personal i Van Gogut. Edhe ka pikturuar shumë herë doktor Gashen. Kjo vepra është bërë nga një miliarder japonez. Edhe në testament ai para se të vdiste ka shkruar që kjo vepër kur të vdesun të digjet edhe kjo. Po nuk u la, nuk u baja punë se s'ka kuptim. Një kjo vepër si kjo të digjet, kështu që megjithëse e kopjueshme e riprodhueshme këtë. Po, është e bën më shumë herë. Kjo është origjinali kësaj ndodhet në Japoni, në Tokyo. Por është një kjo vepër që shpreh shumë më bukur një moment te doktor Gashes. Çisha idealizmin pamje, çfarë ky vepër është? Është shumë origjinal Van Gogh, shumë i fuqishëm edhe un gjithmonë Van Gogh-un do ta shmoja shumë kur e shikon nëpërmjet veprave origjinale. Sado foto të bukura me pas të... Ja, ja, ajo është kryve. Nuk bëhet fjalë kur shef original. Exakt, exakt, normalisht. Kjo në emocion tjetër. E që normal. Këto, idealizëm edhe joti, natyrë, normalisht me gjithë qadër. Këto është agimi shoku besit. Pa këtu jam në Lago Negro, të... Pa duket ura, pontja. Zonës Bazilikatës italiane, të Napolit. Është një ure vjetër karakteristike, nuk është funksionale ma, sepse... është hegër i vjetër, gati rëzohet. Po, jo, gati, po është interesant. Është gati. Këte pikture kisha porosi dhe modesht, në më thanë, italianët janë shumë vlerësues të pikturës që punon direkt me natyren, ata e qujnë, ile pikturën tonë e qujnë pikturë bio. Bio, sepse nuk ka, në më thanë, ne kemi të bajmë direkt me emocionin që marim nga natyra. Ju jeni si piktore të tyre të 1900-ës. Ja, nuk më përqen këllë e kërësini, për... Nuk pështyve për 1950-a. Jo, bio. E kam fjallën për bio. Dilin, natyrë, dhe... Sot bëjnë a lëshverishe tjera. Pa, desi, edhe të dush të bërë si ato, nuk mund të bërë. Nuk e banë, pa, qartë. Me shaka gimi jam duke e ato. Kuptoj që... Por, është interesant, sepse... Natyra e piktorit, po të shoh, është një piktor që punon peisazhin, rrin me orët e tana. Qartë, qartë. Me orët e tana. Do të thotë ndonjë. Ai mund të interpretojë sa duan aty për çka. Eksakt. Që punon kaq shumë orë. Normal. Po kjo është puna e artistit që kërkon me bë diçka, me bë ata që ndjen nga natyra. Në fakt aty ka ambicien e vet ai, se do më kap me natyrën edhe tjerë nuk e shpjegojnë. Nuk e shpjegojnë pa. Kët fenomen, në fakt jam detyruar me biseduar me dy shokë mi. Një piktor kur merret kur shef natyrën, do të pikturojë, do ta shoh. Është duke u kap në tras me natyrën, po të kapesh me natyrën është pak problem. Pa, është. Me gjithë e ky është të aman moment i jashtë zakonshëm. Një moment, kështu i zakonshëm. Shumë i bukur është. Gjeneta është e që më ka ba fotografinë. Normalisht. Po ti ishe ti, do në a kishe ba një postetë. Në disa fotografi, edhe do kishe ndalë fil, aty për aty. E si mërmal. Shumë i bukur gjim, kjo është knajsi e jashtë zakonshme. Ta shti këtë kam ba një fotografi unë afer në palatin ku jetoj unë. Kam kap një moment i bukur shumë është. Bukur i luleve. Normal. Ne kena qytetar Shkodranet, janë jo vetëm bukura, po janë edhe qeftia e luleve. Qartë. Unë i pëlqej shumë ata që merren me lulet. Lulja është diçka jo vetëm e bukur estetikisht. Shikoni çfarë bëhet pra në Shkodër. Po sigurt të gjithë
të merren me lulet, ta zbukurojnë qytetin kështu. Prizreni ishte shumë kështu. Si do të bëhet? Prizreni ishte natyrë, po, që kishin shifsha shumë balkone që ishin kështu. Pa, pa. Të mushën me lule. Si takon me kënde para në fakt. Po kështu Shkodër si takon. Por unë vëre një nga shembuj tipik se ka, po ende ti takon Shkodrës edhe më shumë. Shkodrës i takon me oborët, dhe oborët i ka prish. Ka dhe oborët, pa. Se i ka prish, pa. I ka prish, pa. I ka prish, pa. Po gjithse si... Të shti makaret bëjnë të balkonë. Sa bukurë, pa. Sa bukurë, shikoni, pa. Sa bukurë. Ka kryu kanin e luleve, pa i qujnë impresioniste. Mm. Sepse janë shumë gjyshe, janë shumë të kanëshme mu, pa. Aty, jo vetëm ka që, pa, aty... mund të kalojnë, jo shpeshherë, ndaljen edhe zëqt. Normal. Unë dhe re, se edhe im shoqe, mm. në balkonin ku kemi ne, me lulje ka mush, por jo me këtë nivel, por do me thënë, është diçka që... Ky është një moment shumë i bukur. Shumë i bukur. Zakon, ja zakonisht i bukur. Është moment qytetrus, pa. Qytetrus, pa, e kulturës tradicionale shkodane. Këtë moment e kam pa edhe në Ulqin, këtë moment e kam pa edhe në disa pjesë të rrethinave, gjithë kalimin në Kotor. Është moment mush balkonit edhe mush fije. Edhe Shkodra qyteti me Berati e kaj fije, patjetër, patjetër. Sa më tepër lule, aq më bukur, më Korça. Më antistresesh. Shiko, ky moment gimi ti ke drejt, ky është moment qytetrus. Është absolutisht moment i bukur urban. Që të kthesh një balkon i cili me të vërtetë është beton, është tull, ta kthesh në vepër artit. Në vepër artit, normalisht kjo është një vepër artit, absolutisht. Vlerësoj shumë ta gjëna. Absolutisht po. Sepse për prej natyrës Shkodrani gjithmonë ka kënd edhe për ambientin. Normal, duhet patjetër, patjetër. Ku do e menaxhon bukur, përgjithësi. Qartë. Eci normal. Po, është një pjesë e derdhjes bunës, më falni, e daljes bunës filit, nga liqeni. Fillimit, daljes. Kthimit liqenit në bunë. Ashtë një nga zonë që ti e fotografonë shumë. Qa, shpe shërë, po. Dhe ashtë pjesë... Ashtë një nga pjesët më të bukra që ka qyteti. Që ka qyteti. Pa, pa. Është gjungull të ashi, sepse në periudat ftofta e vjenën e zvëglohet. Unë u rej që këto... Por e ndryshon shumë, ashtë jasë zakonisht e bukur. Kjo loj në thoj za gjungle, mas të prishet vetëm të rinovohen gjithmon të... Shpresoj, shpresoj. Sepse nuk e rrunë atë originalitetin nuk ka vetëm e pozicionin qytetit që kemi ne, sepse kemi lumin, liqenin, edhe gjelbrimin. Po po çtu është banë ke malet. Duhet ta duam shumë, duhet bëjmë shumë vetë qytetarë Shkodranë në radhë. Jo vetëm flora agim, por edhe fauna ashtu shumë aty. Shumë. Që kur nuk kanë filluar me gjujtë, nuk ja, zakonisht fal, po është mirë shumë. Shumë bukur. Edhe jo që nëpërmjet medias evidentë. Kjo është një nga më të mira që po ndodh sot, domethënë me liçenin. Unë fotografoj shumë këtu, shumë, ja zakonisht. Eci normal. Ti ke drejt sepse shef edhe ti si vepër arti. Po, me bën një përshtypje, kam pa këtë skulpturë në përmjet Skania 2D që mora të ashti, në përmjet Facebookot mos nga bëj. Ma ka dërgu edhe mu... As një skulpturë e bukur duke të kështu e Ferit Koles, është mos nga bëj Koli Dormeno. Normal. Artisti numër një i traditës, sepse ka kënë jo vetëm piktor, arkitekt, fotograf, bile, edhe skenograf i parë i teatrit mi gjeni po e qunë. Pa mërësi se ka qenë një piesë fondal quëtë aja në fund të skenës, por ama ka kënë skenografia parë. Edhe është figura, duke të realizume shumë bukur, është një mendimi bukur i autorit, sepse evidenton qytetarin Shkodrane, qytetarin e kulturës, e kuptan, ne na intereson figura artistësh, shkrimtarësh, poetësh, na intereson shumë qytetit. Ka nevojë qyteti i Shkodrës me u fut këto vepra. Edhe mua më duket një vlerë e madhe pozitive kjo lloj demonstrimi i kësaj vepre. Ka 5 vjet që kam propozuar fillimin e trajtimit Leonardo da Vinci ton, Shkodrës, që është ai burri atje. Natyrisht jo me ato për masa, por ky është gjeniu jonë, si me thanë, i Shkodrës, me një skulpturë, ose me 2-3 jo, të nësë. Jo, vetëm kaq, po edhe rruga i Ndromena, mos gabojmë. Po rruga, sepse është një farë mënyre, një pjesë e madhe, një pjesë e madhe e fasadave, aty janë tijat, edhe një kosisht disa shpijave tjera. Plus e plus,
urbanistin, arkitektin, piktorin edhe... Pa, pa, është Leonardo da Vinci jon. Pa, kanë fillu edhe disa institucione apo hotele që kanë vu edhe emrin Idomeno, në kuptimin e bukur, do me thanë Shkoda nuk e homet vlerën... Shkoda Idomenos duhet me i ba bustin e shtatorin e ti. Janë të rëndësishëm për Shkodrën, luftëtarët, politikanët, patriotët, por për Shkodrën janë shumë të rëndësishëm, agim, janë shumë të rëndësishëm artistat, arti, sporti. Dhe më thanë, unë Shkodrën e kisha mush me shtatore dhe buste, artistash dhe sportistash, adhe, sepse ky është dallimi që ka Shkodra me qytetet e tjera. Me qytetet e tjera, normalisht. Edhe me burri, përgjithsipas. Normalisht, ky burr që përshofim atje është njeriu që ka kthy Shkodrën nga orientalizmi në perëndim. Përsa i përket efektit urban, fasadave dhe gjëra, kështu që e meriton. Jo, unë mund të bëj edhe një paralelizëm, ne kemi pranë nesh, kemi shtetin Fqin, Malizi. Normal. Podgorica nuk krahasohet kur me Shkodrën për nga ana e traditës kulturore dhe që qytet me... Qartës, qyteti kriju në vonë, pa. Pa, por shof... E ka të bushur plot? Me struktura parkut shumë. Po, un kam pa në një nga sheshet kryesore një femër. Vetëm ajo edhe çetinja gjithkusht. Një femër nudo. Po, po, po. Gjysmë nudo. Po, po. Po shumë e bukur që simbolizon bukurinë e femrës podgoriçane. Patjetër, patjetër. Ë, a gjë e bukur kjo? Po, më patjetër. Sa mos këta të shkota një rozafa, rozafa të bukur. Po ne rozafën e kanë ndruar një 4-5 vende, po se mos ta bëjnë skulptura Shkodran apo piktura Shkodran që ka këtu boll. Qartë për qartë. Se më mirë se një Shkodran i vesë, një kërkush. Nuk duhet ditë dopjojm skulpturat edhe krahas një shtatore me vullë diçka tjetër mbrapa kot aty. Ne po të gjejë mënyra për me bë vërejtje, mëse ne dal ke gazetari Gimi edhe në fakt nuk jam i ftuar unë, je i ti i ftuar. Ja. Kështu që ajo është një mendim, është një mendim genial, shumë i mirë që duhet domethënë duhet respektuar. Ndërsej atë përpjekjet e autorit. Feritit domethënë normalisht. Kemi kolegun ton është patjetër, patjetër, patjetër. Një punëtor, kemi edhe shok të tjerë me emër si Skënder Kraja apo Hashim Na Kruja. Çfarë të tjerë skulptora që kanë mundësi edhe po për jashtë Feritin, domethënë të dy ato që përmendën si Skënderin dhe Hashimin kanë qenë në emisionet e mia dhe ata po me këto mendime janë. Shoqëria Gim duhet, sidomos institucionet duhet tregohen më si më bujare me veten e jo me skulptorët edhe me piktorët, po me veten. Për ta mbush qytetin me nuk është asgjë Gim që të ketë me tendera, bashkia, ja vetëm kaq 2-3 shtatuja në vjet. Unë mëna kësaj zoti Besim do të shifsha dhe galerinë e arteve qytetit Shkodës. Normal. Me pëlqen që është në katë të dytë. Shkoda ka pas një galeri shumë të mirë dikur. Shkodës i ta ka një galeri me emër. Të ja vënë emrin si dojnë vetë Shkoda, Shkodranet. Se ka autor me pesh, Shkodra. Normal. E the me shumë bindje. A dhe më vjen keq që veprat kryesore të tyre janë të shmendame anëkant, nuk po e them se ku. Meriton Shkodra. Nuk duhet i hubin këta vlera Shkoda. Ta them shumë e bindje. Ashtu që bën një gjithka njëri me fotografin, me muzeun, me të Marubi, do ishe shumë mirë me ba për artistat figurativ Shkodran, sepse i ka shumë të fuqishëm. Normal. Për këte jam i binu që do bëhet. Ishala nuk jam merë, ishala nuk jam merë Tirana, si zakonisht. Ja, ishala. Po të mund ty që i ka marrë një pjesë të veprave për ti... Po, që të bëjmë? Për ti demonstru, edhe nuk ka si... Jo, nuk ka si gjatë keqe për ti demonstru në Tiranë. Po janë edhe disa vepra që janë koleksione private. Po që ti sjelli prapë, si me thanë. Që mund të ekspozohen fare mirë në galeri. Ai koleksionisti privat që Shkodran, që ka vepën e Kolombit, apo të Idomenos, apo Simon Rotës, që ishi në rumë shumë me emin e ti koleksion si që ka në galerit e botës. Është tentativa që zdo gja... Jemi gjithmonë pak të vënum. Qartë, qartë. Të vënum, sepse janë mentaliteti jonë. Është tentativa që Shkodra të dalin sa më në periferi edhe gjithë shka ta mbledhë Tirana. Një tentativë. Tentativa e dytë, si pas me, kështë me nimi jemë, Gimi, është që Shkodra sa më tepër mos ta konsideroj veten. Vetëm të shesi mend, si me thamë, thot, shkodra kështu, por që të bëjë gjëra për veten e ka pak të vështirë. Pra janë dy tentativa shumë të këqija që varfërojnë Shkodrën në mënyrë tragjike. Pastaj se flasim ne, tash kush dëgjon mirë, kush nuk dëgjon, zakonisht nuk dëgjojnë. Po ajo është një ide shumë e mirë, duhet realizuar. Kan filluar Shkëndijet me dalë pakte me duk vlera eksakt. Që duhet që i takon Shkodrës. Ecim, Ermal, se kemi shumë fotografi. U zgjat me pak, po meriton të Idomeno. Kjo është tani, është një pejzazhimi që është në ishullin e Lezhës.
kam kap një moment këtu me arat e bukra, lullë kuqet edhe grunin. Edhe grunin, të rrinë bashkë një tjetër. Është prap përsërim në natyrë, është pikturë që ma kanë vlerësu, jo vetëm kolegë, po edhe të tjerë që e dunë artin e bukur të pikturës. Për mu, tani, kjo është koleksioni imi privat, e kam, me thani, e kam gjithë vendin si ku. Normal. Por gjithsesi, është, janë ditë e parët për nverës, është një moment që djeli ndryshon fort, unë jam mundu që edhe fotën të kapi, pra pikturës, bashkë me natyrin t'i kapi një kohë. Këtë atë djelë, këtë natë t'i japi një dene momentin që unë kam kërku vetë. Si. Shumë bukra. E që mirëmalë, shumë bukra dhe shkënjësi e madhe kur punohet aty Agim. Edhe këto, po këtu jemi në zonën e Bogës, Gjeneta nuk din gja, unë kam bërë një fotografi e nuk din gja fare, bëj pikturës time, mi po mrapa është Gjeneta sa po kam bëllë kasetën, pikturën e ka dikun më poshtë, po është një fotografi me nojën originale, sepse edhe... Apo së është Boga një vend cilit, kesh pakut aty, jo, për fotografi mund kesh një 30 vende që të nalesh, edhe gjush, bam. Tërshin bam. Një këtu, na e ndalë, kanë prej aty rrugë, është pak një 20 meter, asë 20 meter, kanë ardhë turistët, me ndo, kanë lënë makinën, kanë parku, kanë ardhë me pa dhe me bisedu me ne. Normal, po, shumë. Që ne, edhe këto fotot nuk i kemi shfryzu, pra me basë, sepse kemi hajnë të piktura, po... Bëjmë piktura atë foton vetëm kur mbyllin punët. Por duhet bëni edhe foto bashkë me turistat. Me turistat. Normalisht. Jo se s'kemi. Jo, është divulgacion. Edhe sikur ta çosh në Facebook ose në Instagram. Po do ishte bukur. Sepse do ishte shumë bukur edhe për sa i përket. Ai bën disa. Ai bën që janë vëmendshëm. Po patjetër, patjetër. Po kur puna ec nga një herë normal, harron, po harron. Harron. Edhe kjo që një fotografi këtë e rastishme. Është vërtet, është vërtet. Por kemi një zonë shumë të bukur. Ti jashtë zakonshme. Do të thënë sa ka lënë Bogën, sa ngjitesh për të sipër, pa. Pjesa e qafthores. Qafthores. Ajo pjesa më fantastike. Ideale. Ajo është për me lujt filma. Më magjike. Magjike, po. Alpet shqiptare. Pa. Kryvepër. Edhe kam dëshirë me bë aty në atë vend. Aty po më duket përgatitur edhe kamping i mirë, bëhet një mrekulli. Pa, shumë bukur. Ajo kanë filluar me Pa. Për prek, me një beton të vogël kanë filluar me Pa, e kanë. Do zoti edhe nuk e betonizoi. Fare. Se kalen, normalisht, se kalen masën. Masën. Ecim, Ermal. Kjo është një hotel në Orikum të Vlonës. Është një hotel me emrin Picasso, po ai që ka, që posedon hotelin, është një businessman i fuqishëm, arkitekt, Piro Stefa, bashkë me zonjën e tij Mona Stefa, janë përkushtum shumë për artin. Është disa ta vjetë që ne bajmë kolonia kësa shtu. Dhe kjo hotel i ka parametra shumë të mira, kushtet i ka shumë të mira, ushqimin e ka shumë të mirë. Dhe ne e kemi gjithë vetin shumë të akomodum shumë bukur, sepse akomodimi joni mirë na jep mundësi për me bë... Punë të mira. Exact, normalisht. Nuk bëhet fjalë që një piktore të bëjnë vepër të mirë në qofse nuk është i qetë para prakisht. Qartë, normalisht. Në qofse nuk ka kushtet ideale, paktën. Normalisht. Eci, mirëmal, kjo është punë e mirë, dhe sidomos pjesë e kolonisës gja fantastike. Këtu jemi të është në koloninë e Lezhës, aty ku thashë unë pak ma për para. Aty në mes është pronari i hotelit. Është hotel shumë... Këne i shof pashmë, pashmë për vatin. Pa, jemi tanë bashkë. Gjithë bashkë jeni, kupton? Unë jam këte i kau i djathë, i... Këte janë Gjeneta është në mes me ata shok të aty, në qendër është e i biznesmeni... Janë përgjithësisht artista janë aty, po ka edhe shkrimtarë, një dy shkrimtarë janë. Pra jemi një moment që masë hapjes e ekspozites, kemi dalë gjithë bëjmë një foto kujtimit. E që mërmal, shumë e bukur. Shumë e bukur. Tu të shti jemi në një rezidencë që na e banë këtë nërë këta vetë hoteli, si duket na vlerësun edhe si Shkodran, unë me Gjenetën. Tu ka kënë kontinçan... Nuk e ditë është, nuk e kam qartë kohën, po është një nga ndërtesat më të... Gjëtis, se... Gjëtis, pa. Po, Kontiçano ka qenë aty, me siguri, po. Edhe... Kjo është para Loma.
Po, pa, para dhoma. Pa dhe dhomen e fjetës. Po, dhe nërtimi është tipik italian. Tipik italian. Shumë e bukur. Do me thënë kushtet nga Ukrajinë shumë mira. Normal. Aty është një pejsazh imi. Po, shof, po. Që kam kap nga pjesa e lumë që kanë ato oborit. Oborit e ka. Shumë bukur ambienti. Po, shumë i bukur, po. Kam ure që edhe aty vinë turistat huri, do me thënë. Po, plotës. Shqipëria tani, po, sa... Jo, gjithkonë. Vinë vitet edhe më tepër. Vetëm që rrugën. Rruga është gjaja mirë që shkon, po ka dhe të keqen tjetër se fillon betonizimi. A duhet me rujt pastaj, por ama tashti me kalimin e rrugës, po ti shive venerëtesh i qafthore që ka atë rrugën ashtu, nuk na lohen turistat sepse do vinë me foriborde, me fristrada, o me motorrat ne, dalë me biciklet, në gam. Kam pa unë. Nuk dalet, nuk mund ta dalësh dot. Unë shkoj për çdo vit, veshin me patjetër, po. Me thes. Unë kam shkuar me makinë të vogël, ta thash, e kupton? Ke shkuar? Po, me makinë të vogël. Por aty ishte mira me rregullu qaftoren. Besoj se do rregullohet. Po nëse pjesë nga pak nga pak. Po rregullohet, po rregullohet. Ecë normal. Po këtu jam te është karburoni duket aty. Jo. Asin karburon këtu? Jo, nuk është ashtishulli i Korfuzit. Ai Korfuzi. Jam te plazhi pas hyra. Normal. Ashtë po ngjajn afër Psamilit, po. Duket sikur është, ashtu edhe unë kë e di den. Domethënë ai mark mali aty më duksi karburoni. Ka bën një shok këtu, më ka bën një foto, unë se kam pas më ndem fare, po. Edhe jam duke bën një peizazh, domethënë të. Edhe kjo është për pikturë në fakt, është për pikturë. Ma kam bën këtë pjesë, këtë pjesë kam bën. Edhe ne kemi vende shumë bukura, kudo që të. Po edhe Greqia është e gjitha e tillë, vende mrekullueshme. Gjithsesi, Begdeti i Jonit është ma i veçantë, qarqa. Se ka dhe terrenin e thymë, bukur. Normal. E nese, jugu i Shqipërinë, se veri, ju e gjithkund është e bukur Shqipëria. Gjithkund është e bukur, pa tjera, dhe Velipoja. Të shkosh. Po, derdhja bunës. Derdhja bunës, gjithësha është e bukur, gjithësha. Zonën e Velipojës. Uroj që mos plastifikohet ma, për është jasë zakonisht e bukur. Jasë zakonisht e bukur, absolutisht. E që mërmal. Këtu është përsin e Orikum, unë kam bërë një foto Gjenetës që me një qadë profesionale pikture, ka bërë me ngjyrë, për e ka ndyrë, sepse këshu janë pikturat janë nga një herë pak... Shumë mjërë. Sese këndyhemi, ku pikturojme, sisi... Por gjithse si, është një moment punë që e nuk din gja, që e kam me fotografu, bide e është din gja farë që unë për serviri këtu në emision, por gjithse si, është një moment i bukur për mu, sepse janë kujtimet bukra, piktura është e pa përfundume këtu. Qarë. E po meret me valet, që po meret tjede, me valet një në shkëmbi. Pa, shkëmbive, pa. Në, qartë. Normal, një përplasin e detit në shkëmbi. Pa, pikesh një super bukurie. A dhe ka dal një pikturë shumë e bukur, po këto është gjysme në punës nuk është. Qartë. Po është një vepër që... E që mërmal. Ta shi, ti që ju që më bërëdhin shumë, je i zotje me gjithë se ku është ja? Po të bëj një pyte unë të shumë. Kushe i strapion bo aty të shif, e i po më duke cikur e kam pa. Po s'pëgudzoj me e thanë që... Ja, s'ka rëndësi, gjithsesi pjesa veriore Shqipnisë është... Pa, normalisht strapion bje aty është. Unë jam në zonën nga matë bugrat Shqipnisë, zona Kelmendit. Kelmend? Pa, që të qënë në Përmosh. Pra, kena kalu qafë Bërdolecin. Bërdolecin, po. Jemi, ja, më falë, para qafër Bërdolecit, pak masi për qafa Bërdolecit. Tu jena në zonën e... Në më thanë, është momenti vjeshtës në... Një moment që unë preferoj shumë këtë vend. Edhe... Po punoj me teknikën e ngjyrave të vajtë, është një dimension i madh i pikturës. Kjo pikturë... Në më thanë... Primare për mua është gjithmonë vjeshta. Vjeshta këtu është shumë e bukur në këtë zonë. Ke qefa të verdhën aty, e kam shumë ashtu. Fantastike. Gjithmonë e kërkoj të verdhën, sepse e verdha është, aq sa është e bukur, është edhe vështirë mu... Normal, pa tjetër. ...mu pikturu. Po dhe ma dilin që i ka ra aty. Pa. E nëse janë vene pa fund, në kuptonë, herën e fundit që i majmen, mu nuk kam shuhu... Kjo zona grupave Selce? Pa, Selce. Selce është... Po Selce vetë është një mrekullie. Këtë një mrekullie veçanë. Është pjesa poshtë, e cila është strapion bëhet gjitha, që s'ka barë, një të sipër, lullëzën. Lullëzën. Pra,
Pa dhe në pranverë bëhet e bukur. Pa dhe në pranverë bëhet e bukur. Pa tjetër, edhe bimësia është e bukur, e gjitha janë të bukur. A bëhet një rrugë e bukur këshu deri në Vermosh. Po, deri në Vermosh. A dhe këtu nuk poshtojnë edhe këtu. Bile këtu jemi e njofë me një kritikë zvicëran, bana gabim që se solë me e pa, Daniel Tingrel, e ka emrin, a dhe shumë dashamirës i mali pikturës. Shpesh herë në për internet gjerë veprat piktorëve të mëjt impresionist. Po dhe kur nxjerrim ne nga një herë vepra këshu në Facebook, i ban komente shumë të bukura artistike. Futesh, ka qef shpismarës. Dhe aji a ndalë, me një motor ka qenë, motor, nga këta motor që kletat e mbaja, mbaja, pa, pa. A dalë aty dhe vetë ka ba poza, ka filmu, qindra, ka ba... Qindra, janë mira fotografi që kam aty, edhe prap metet, edhe metet prap, për qindra, qindra e mira fotografi tjera. Pa. Është vend që... Është, ja zakonshëm. Gjithmonë i pa... I pa eksplorosh. Mund ta eksplorosh do ta që duhet lëvizesh pastaj edhe në kamerë. Po këtu pak më nëlt është qafa bordolesi thonë ne, është deri leti. Po po po. Gjitu me deri letin është bjeshtë namana. Qar qar të mali. Ala një krevë për mbedi. Fantastike. I ke djathas po të rruga për Vermosh. Ai është një veteran i mbedi. Qar qar. Unë vëre në emisionet nga një herë malazeze, vëre shumë herë kamera aty në kap bjeshtë tona. Pa pa bjeshtë. Kaq bukura i kena ne. Gjithmonë i kanë dashur ata. I kanë dashur, është mohabit, është e vërtetë kjo. Eci normal. E kam vendosur, nuk e se du më vënu. Problemi e se kam darë Shkodër në tre periuda. Në periudën para 44-ës, i dhe se pak para 40-ës, në periudën mas 45-ës, me një 2-3 fotografi, edhe 2-3 fotografi të kohës moderne. E di pse e kam gjerë gimi. E kam gjerë për me marrë edhe mendimin, me shkurtimisht të piktorit i cili nuk mund tjetë vetëm piktor, është edhe urbanist. Është edhe estet. Pa tjetër. Është edhe... Arkitekt. Arkitekt. Më hanë është një... Skenograf. Skenograf, që kunër keni qenë edhe ju. Shumë gana, pa. Në gjithë artin, dhe më hanë. Të shti, është pjesë e artit pa morë, edhe, po një kosish, duke qenë i tijil, dhe më hanë një artist është edhe i njeshëm, a kuptan. Të shi ti do thush që do të duket mua më e bukur e Shkodra e vjetër. Natyrisht që ka bukuri e ka bukuri. Pa, pa, pa. Por problemi është se un kam nostalgji. Dhe mendimi im është sepse Shkodra e re ka prish natyrën e Shkodrës së vjetër, ka prish tradicionin e Shkodrës së vjetër. Plus e ka prish edhe ndryndrime, ka prish shumë gjëra të tjera, por ka prish estetikën, etikën urbanistike të Shkodrës së vjetër. Dhe për këtë desha thosha, të shi, një artist, që a thot, lëre opinionin tim, gimi, por identane, që a thot për këtë loj Shkodre? Shiko, ato që i the nuk të bjene asë një fjallë poshtë, kuptimin më të bukur të fjallës, sepse Shkodra është një nga qytetet më të vjetra, por mos më thëma i vjetin Shqipëri, historikisht, në shumë aspekte, jo vetëm muzeale... Edhe i madhe, se qyteti i madhe. Allo qytet, me metropoli i Shqipërisë veriore, por unë do të them edhe këte. Që për ne është një gabim i madh, njerëzor do të thëjë unë, që nuk kemi ditë aq mirë, kemi ditë pak, po jo aq mirë, nuk e marrim notën e mirë, për me ruajtë bukurinë e qytetit antik. Shkoda ka pas një pazar të vjetër që se ka pas të kush. E kemi prish. E kemi prish në njërën më harbute. Kishën e Vaudesit, unë kam qenë në klasë 8, atyre kam pa nga brima e qilësit kishës, kam pa piktuat morale, originale. Ska kënë kishë e madhe shumë. Nëse kapela e viteve... E prinsit danjes. Pa, pa, pa. Ka kënë mërgulli, ajo u holë njerë. Për këtë... Idiotat e... Pa, ne jemi këta pa... Idoqetarit për në shënës. Ne jemi këta pa shqiptarë që nuk dim. Normalisht. Shqiptarë që dim, pa dhe shqiptarë që nuk dim, e... Pastaj fillojmë të ndërtojmë mbi prishim pjesën urbane edhe tradicionale. Pasi të qofte, për shumë pjesa e Sarreqit, pjesa e rrugës qendrore të Shkodrës, pjesa e vjetër po e quajun, zona rruga Hidromeno ose Dogajt e Reja. Ajo, është pjesë e rujtë? Është pjesë a ma e bukurë, por prap ka për të bërë. Unë kam gjerë një pjesë të vjetër, të pa rrugullume, po ki parasysha të pjesën rrugullume. Unë ma tepër e kam me këtë fotografin që është këtu, njitë me mu, me atë fotografin që është aty. Pa, pa. Dhe në krasim me ato dy fotografi që janë afërtejet. Praktikisht, po të dalësh këtu ku jemi ne sipër, dhe të shofës Shkodrën, as kërkush nuk kryon mendim të mirë, sepse
çohën nërtesat në çrregull. Shumë. Pa asë një loj, asë veprimi, asë harmonie, asë studimi, asë njërash, morë asë gjënë fare, dhe më thënë, zero në këtë drejtim. Ky është shkatrim urban, dhe më thënë, në këtë mes. Më vjen keq që e themi këtë punë, Gimi, dhe që po flasun, janë gjithë qytetet tonë. Gjithë qytetet që janë. Por edhe diktatura e ka trajtu ma mirë Shkodrën se sa ka trajtu kjo periudhë 30 vjeçare. Ajo Shkodrë që është aty e vjetra. Pa, e kuptaj. Ajo aty e pazarit që është. Kjo e Lundrimit vazhdon e mbetet për mua Shkodra nostalgjike, Shkodra tradicionale, Shkodra e ndërtuar edhe në bazë të interesit, po njëkohësisht në bazë të një kulture e cila mushte me peme, mushte me oborre, mushte me... Kishe nevoje me prish këtë loj Shkodre. E prish i komunizmi, e shkatroj fare dhe ajo e ashtë qytura. Ma keqe përsi, vazhdem në mënyrë... Në mënyrë barbare, duke prish. Unë do t'ju bashkë athirje këtyne njëzve që janë fuqishëm në bizneset e tyne, kur kanë nërmen me ba diçka të bukur, që do të shërëzik... Atire që do të transformohet natyra, po gjithmonë me idejnë e traditës të bukur, pra ta rujmë atë të bukurin që kemi, a kuptan? Po, ma gjeni, pa kam... Ta stilizojmë, ta stilizojmë. Kam frikë se nuk është faj i tyre. Jo, ta shfarosim. Nuk është faj i biznesit asë njërë, është faj i shoqërisë që ka institucionet në dorë, institucionet të drejtojnë. Më fjenë keqë të që ta themi këtë punë, por Frankfurti ose Hamburgu është shkatru nga fillimi deri në fund, a bombardimi. Edhe Drezdeni. Edhe Drezdeni. Absolutisht. Rafsh për tokë. Edhe kur vjen puna? E ka ndërtu aty, edhe në Frankfurti, që i lesh qenëra kapitaliste ma e ma dhe Evropës, ka ndash dërni me pa Amerikën, pa Shifën, ja ku e keni. Pa ma gjithë pjesë atyre. S'kam prejsh asgja. Asgja, asgjo, ata janë Gjerman vesh, janë Gjerman. Ata është i... Mje, ne shemi dhe nga dërni me e marë, nga... Ky është Beirutizim. Qo, ose as Beirut modern, po, u dion, është orientalizm i jashtëzakonshëm. Ti ke Stamodhin e sotëm, është i ndërtuar në mënyrë fantastike me grupe. Pa, pa, pa. Shkallojnë, nërtesat janë në kaqë. Pa, pa, ashtu. Pa, u nërtu rrugas. A gjena. Ashtë të nërtonë, ashtë një vend nërtesat këtu. Me vjen keqë për të atë Migjeni, që është një nga godinë matë bugra. Me vjen keqë që a poshtu të atëri, duke si kur i rrinë mi kërë policë. Po, i më kanë humë blerët gjitha... E kozë diktaturës, në kuptimin që... Këta dhe veprat e artit që janë, të i ndajnë me një farë mënyre politikë, po vepra artit, vepra artit, le, dhe shi. Nuk së po them tjetë enveri aty, enveri se duron të kërku që ta shofin, së mund të shofin dhe të ma. Po jo një vepra artit gigante që e trajtonë politikisht. Pra, e kam fjallën që gadi, mu metem në nostalgjin e Shkodës vjetër. Sepse Shkoda e pamarësi se mund të ketë nërtesa ma të nalta, ma të, këtë dihun, mund të qynë bukra, qëtë bukra? Ja, ata të ishin grupu më bukur, si thatë ju. Po, grupu, pa! Ja, me zanë vend të rritore. Gjej, tokë, vend një kujnë dhe vazhdo, përse s'ke asë rruga, s'ke lullishta, s'ke... Unë di që janë për ishë edhe shpia karakteristike muzeale, bile. Absolutisht, dyër, o borë. Dhe aty ka shku puna. Pa, ka që barbarë jemi. Janë për ishë shpia, janë për ishë Po pse ku e ke shpinë e pionierit, të famshme shpi të kakarishve? Aja një nga mrekullit e Shkodrës. Muze, mrekullit e Shkodrës. Aja di se ba në është të kushetisa vizitushme prej turistave. Po tem për muzeun, e Luiz Burakuqit e shpinë e ti. Pa, pa, e tjera, pa. Edhe shumë e shumë shpi tjera. E shumë të tjera, ashtu është. E si mërmal, se po nashkon ora dhe... Kjo është fotografia e fundit, Gimi, dhe këtu dalim në një kryve për tjetër. Davidi Michelangelos. Ashtë e dyta mas Gjokondës për nga mërë si që vizitohet. Qarë. Ashtë kryevepra e Michelangelos, por ashtë edhe një nga kryevepra të artit skulpturës edhe artit në përgjësi botërorë. Rina Shimandë. Ashtë një statuj prej 5.5 metrash e nartë, mbi 90 tonelata përshën, ashtë mërmerë, ka ke një masiv i madhë mërmerit, parë se me kap i madhë i Michelangelos. Ashtë edhe filmi, një film shumë i bukur që e trajton realizimin. Është, nuk e ka majtë kërkujt me e ba, vetëm kur ardhi gjeniu Michelangelo, e mori përsipër me guzimin, a dhe është interesant. Qëfa logarish ka baj nga cepin cep të masës mërmet, ka logarit nga fija floku dhe të fija, poshtë nga gishti kamës, këtë si shë ka shfyzu maksimumin e asaj. Ati masivi mërmeri. Ka që gjeni i malë, por... Edhe skulptura ka një motiv shumë bukur, është një bari që
ka është vepër mitologjike. Trupi fantastik i njeriu, domethënë, hymnizimi i njeriu, e kuptoj. Bukuria e fizike e njeriu, edhe shpirtërore. Për shpirtërore. Michelangelo është ai që ka thënë këtë. Perfeksioni. Perfeksioni, po. Që ka thënë gamë njeriu tash më fizike se sa kputca, në kuptimin normal patjetër. Ai vlerëson, pra i thonë 500 vjet para. Dhe sot po të bësh një figurë femre, supozojmë me kratë zhveshun ose me ashtu, të parëgjekojnë, mena mas 500 vjetve. Pse nëllë kjo? Sepse ne kemi hup shumë lera që kemi pas, sidomos në regjimet e ndryshme politike, që asë njëherë s'kanë kënë të paralel me kohën e zhvillumë Europës. Nëse, këtë, këtë regjimi komunistë nuk e ka ndalu, nuk dhja do taj në gjirë të këtu, por këti e ke studiu në shkollë, këtë e ka studiu në shkollë, po që ti të nërtoje. Në kohën e komunistë të lutëm. Në kohën e regjimit komunistë, nuk ose nuk është përmend, problemi e se ti nuk mund bëhe një vepër tjilë. Nudo, se e qute... Pa, ja, ja, e qute... Pa, da, ti e shenë, ba, me kazë, me pushë. Pa, ba, pa, normal, me durë të traqa. Pa, ba, pa, pa, sot e exagerohet drejtimin tjetër. Pa, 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 ja prap një ta po banë, prap. A, përtan, ti e shumë e hy në natyren europiane ne. Po, te... Sepse ke ne, gimi, nuk kemi... Po, jemë s'kemi kalu humanizmin. Në Europë, s'pa në prandon ka shkollaj. S'kemi detyra, pa, pa. Ne duhet të amësojmë humanizmin kur shkojmë në Europë. Se kena mësu të ashi, ishte detyrë me mësu dhe i të ashi. Ata nuk, ajo del nga një shoqëri e zhvillu me gimi, ne të dy e dim shumë mirë këtë punë. Ajo vepër aty, aji burri që ka bërë atë vepër, del nga një shoqëri e cila është avantgardë. Avantgardë, tamam. Shumë e dhe. Së mund të dalin nga një shoqëri që është gjithë paragjykime, gjithë barçaleta. Pikrisht. Edhe gjithë thasheteme. Së funksionon është. Ata njerëz janë njerëz të avangardës, nuk çdo datë e ti është avangardizëm. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Si ky, si Donatellos. Edhe Donatello po ka se kemi një kombi dimension. Është më i vogël, po, është më i vogël. Është edhe në bronzë ajo. Është shumë e bukur edhe ajo. Super, po, po, normalisht. Është në bronzë, është pikërisht një shumë e bukur. Davidi, po, po. Po rilinia italiane në përgjithësi i ka thur hym figurës njerëzore. Eksakt, eksakt. Pra, njeriu nga qielli. Po, po. Iku nga qielli, shkoi te njeriu. Humanizmi vërtet. Normalisht, po, po. Doli si rezultat. Shkoi nga Perëndi, domethënë ta mbol tash mjafti erë se u morën shumë me Perëndi, do më erë edhe me njeriu. Po vetëm me kjo krevepër që ndodhet në Firenze, apo kreveprat e tjera, ajo e famshmja e Michelangelo-s që ndodhet në Vatikan. Vatikan. Normalisht. Po, ajo... La Pietaja. La Pietaja. Që është një nga mrekullitë e Michelangelos. Normal, pa tjetë. Ku ndodhët në Romë. Pra kërë vepat, ndodhët në qytetet të ma... Shqyqy që ishën religione që i rujti. Pa, pa. Se mështi kishtë e rujt, nuk e disë që formë mund kishtë e nërë. Po, ta në mira miliona kopje, e? Qarë, qarë, pa, pa, pa. Por, është fama e Michelangelos dhe vlera e madhe e artit të ti, që ka josh marë njërzimin për nga mnyra e tajtimit figurës njëzore. Po, bona roti që e ban kaq përveli njëriun. Fantastik. Që e ban kaq përveli. Fantastik. A ty jeni në një ekspozit e fundit, është që ta... Aja është një... Jemi në Hotel Picasso, a i ka hape ekspozitën me punimet tonë aty. Shumë bukur, bravo i qofë. Pra me ekspozitës nëllët edhe një pishinë shumë e bukur, pra kushtë shumë ideale, është hotel disa katërsh, shumë i mirë. A dhe ky zotëria, që se janë shumë këshu povere businessmen, nështë edhe nëj politikan, që do të bëhet koleksionist, bajnë shpeshje këto koloni. Por, çdo artist që shkon, ka një detyrë me një punë, duhet të lanë aty. Normalisht. Kushtet i krojnë ideale. Se në artisti... është një mënyrë inteligente për përbërfitu. Një mënyrë inteligente që... Unë po t'japë, por edhe po marë, dhe ke detyrim, normalisht, pa tjetër. Mi po kjo në zitë edhe atë që thamë pak ma përpara, konkurencen, cilësin, vleren. Sepse të themi drejtën tregu i artit është në qik... Kaotik. I pështjelum, mënyrë, asu si shumë gjana tjera në këtë vend. Gjese si njerëzit kanë fillu me vlerësu dhe me kuptu, dikur unë pa kapi dhe me lullet. Në fillim të demokracisë, njerëzit shumë mas lulleve artificiale, që ishte diqka e rëndon me këto lullet kështu, bile, edhe sot e kse dite, po prap, janë duke hu për dite ma të dhe lullet. Ta shi duen lullet, normalisht. Janë përdar lullet naturale. Edhe kur shkon njeri unë dëron, njeri unë e vetë që kujton në vorret, gjëja ma bukur është lullet naturale. Qarë, qarë, do ketë këtë për ju. Çdo gjë që është bio, në kuptimin natural, është ma e bukur, ma e vleft, se sa një që është
e standardit. Gimi, unë shpresoj që kjo periudhë e tranzicionit të përgjithshëm tonë, që është edhe në artë, në politikë, në urbanitet, në edukim, në moralitet, sepse është në moralitet, ndryshon morali, vazhdimisht, është ndryshushëm edhe morali, të mos zgjasë ma tepër se sa kaqit, që edhe ne të fillojmë të jafrohemi edhe në koncept, edhe filozofikisht, këtyre veneve që kanë prodhu këto... Kjo do të ndodhin i dashën besi kur ne të marim notën e provimit të kandidaturës, vetëm atëherë do të ndodhin, atëherë do kuptojmë që po bëjmë pjesë e qytetërimit evropian. Ne bëjmë pjesë, ne jemi në Evropë, sepse jemi pjesë e Evropës, kjo është. Ne nuk kanë qa bajnë ata, nuk na heqin dot nga Evropa, por ne do të vim, në mënyrë qytetërimit, normalisht në Evropë. Gimi, unë të falenderoj shumë që ishe sonte me mua. Të falenderoj për bisedën e këndshme që bënë edhe mënyrën qytetëruse që e hedhë atë, e hedhë bisedën edhe ke spektatori. Të falenderoj edhe pa tjetër që nuk do medet këtu bashkëpunimi edhe bisedat tona. Prap do vish një moment tjetër, prap do të vike studio jote, prap do bisedojmë prap, si miqë. Adho, unë të falenderoj i dashën besi për mënyrën e komunikimit. Falenderoj edhe ata që po na ndjekin. Normal, patjetër. Bile shpresoj që mos të ketë ndonjë keqkuptim midis nesh, sepse ne nisemi me anën pozitive. Patjetër. Por nganjëherë pasioni na rrëmbën pak ndoshta dhe por gjithsesi e bukura duhet me triumfu. Shiko, pjesa tash nuk duhet me ne thjesht jemi edhe persona të thjesht jemi, po intelektuali nuk duhet i ketë inteligjenti i ka gjërat për vete, Agim. Intelektuali i ka për publikun. Kështu që kjo po u kuptu kjo gjë, jemi në rregull, e kemi kryer punën. Miq të emisionit Flashback, miq të Antena Televizion, ky ishte takim me profesorin Agim Kadillari, piktorin e madh të Shkodrës, pa tjetër do ta them këtë punë, sepse kështu është, kështu funksionon. Ju jap takim, ja, pa tjetër që i madh, ju jap takim të premten tjetër me një situar tjetër, natër e mirë.